Zonja dhe zotri dhe ju qytetarë të nderuar shqiptar, mirëmëngjesi dhe mirë se erdhët në këtë ditë të bukur të datës 18/03/2023. Shpresoj që keni bërë një gjumë të rehatshëm e së dja u dëshiroj një weekend të mirë të gjithëve duke u shoqëruar me programin e mëngjesit që në vazhdim do të sjellim shumë informacione nga vendi, rajoni e bota. Politika, shëndetësia, ekonomia, jeta sociale e shumë çka tjetër do t'jetë pjesë e padiskutueshme si info për t'u deleguar deri tek ekranet e juaja televizive. Nga ky moment ne jemi drejt për drejt në rrjetin social Facebook ku unë kërkoj nga ju që ta bëni like dhe follow faqen e Facebookut Istogu Channel dhe t'ja nisni me shpërnda programin sa më shumë në rrjetin social Facebook që ju jeni të inkuadruar tani për të zgjeruar edhe më shumë në çdo vend, në çdo pjesë dhe në çdo familje shqiptare ky emision dhe ky televizion. Atëherë unë ju them ndëgjim e shikim të këndshëm sepse sot do të kemi edhe ngjarje të rëndësishme. Edhe ne filluam në ora 10 ku pritet të filloj edhe takimi mes palës kosovare dhe asaj serbe në Ohër, atje ku tani me çdo gjë është gati për fillimin e takimit. Pra, regjia çdo herë është aja që na i sjell edhe sekuencat, edhe pamjet, edhe çdo gjë që është në rend të parë për të deleguar pra deri tek ju. Ender ka që Kurti e ka takuar Ahmetin para takimeve në Ohër, pra bëhet e ditur që kryeministri i vendit Albin Kurti, pra natën e kaluar kishte edhe një intervist për televizionin Alsa të Macedonisë Veriut, ender ka që Kurti ka pasur edhe një takim me kryetarin e BDI-s Ali Ahmetin para takimit në Ohër. Kështu bëhet e ditur që në shoqërimin e Kurtit të shpara zëvendës kryeministri Besnik Beslimi dhe ministri i kulturës Hajrullah Çeku. Pra këtu e në disa nga pjesë të para të info për të treguar edhe ndonjë informacion që është i pari si çdo herë që ne mundohem të sjellim tek ju që ka të bëjë me parashikimin e motit nga Instituti Hidrometeorologjik i Kosovës. Ne do të bëjmë përpjekje që sigurisht të marrim edhe telefonatat e juaja, miqtë dashur. Do t'i kushtojmë kësaj pjese të rëndësishme të kësaj dite, kësaj ngjarje historike që parashihet nga shumë njerëz dhe thuhet që është ku mund të kemi edhe një marrëveshje në momentet e fundit ku pala kosovare është prerë gatshme për nënshkrimin e planit franko-gjerman, por atë po e kundërshton pala serbe ku kërkon që marrëveshje të ketë atëherë kur do të zbatohet asociacioni i cili është nënshkruar nga Isa Mustafa, ish kryeministri i Kosovës, dhe nga Aleksandar Vučić. Ender kaq Kurti ka folur për asociacionin ku thot marrëveshja me dashur e Beogradit nuk e kaloi testin e gjykatës kushtetuese. Kështu ka thënë kryeministri i Kosovës për çështjen e asociacionit të komunave me shumicë serbe që duhet të diskutohet me durim dhe vullnet të mirë në vazhdimin e dialogut përfshirë në takimin e sotëm në Ohër. Kurti në një emision televiziv për mediat në Macedonin e Veriu ka thënë se çështja asociacionit nuk e ka kaluar testin e gjykatës kushtetuese. Dy marrëveshje nga 39 që janë nënshkruar në Bruksel nga dy kurrikuj i vitit 2011 deri me 25 gusht të vitit 2015 vlejnë për asociacionin e komunave me shumicë serbe. Unë nuk jam për vendosjen e njerëz nga 39 marrëveshjet para të gjithave, ka thënë Kurti, e si pas ti marrëveshjet nuk kanë vlerë apo hierarki logjike, por renditje kronologjike. Nuk po e përjashtoj asnjërin prej tyre, por mendoj se është gabim të vendoset një marrëveshje si me prioritare apo me rëndësishmja, tha Kurti. Ai deklaroi se marrëveshja e preferuar e Beogradit është pra kja për cilën po e kërkon edhe presidenti serb Aleksandar Vučić. Po në të vërtet, a do të kemi marrëveshje ditën e sotme
apo çdo gjë do të kthehet në pikën 0, tregon edhe pjesa e shkuarjes në takim e kryeministit që regjia çdo herë është në pjesën më të mirë që ta ilustroj me pamje dhe ta pasqyroj gjithë këtë takim të rëndësisë së lartë i cili po parashihet edhe nga ndërkombëtarët, edhe nga shteti më i fuqishëm i botës Amerika, po ashtu nuk po shihet ndoshta kjo marrëveshje si e mirë për spektrin opozitar politik në Republikën e Kosovës. Po ashtu dhe analistët kanë dalë kundër një marrëveshje të tillë përposhtë një përkraje të planit evropian. Albin Kurti si krye negociatori tanishëm e ka nga ish kryeministri dhe lideri i Aleancës për Ardhmërinë e Kosovës Ramush Radinaj, që ky i fundit pra ka dalur hapër që ta përkra marrëveshjen ku thot se aty përmbahet dhe është pjesa e njohjes së shtetit të Kosovës nga Serbia, e për cilën deklarim të Ramush Radinaj pra ka reaguar Partia Social-Demokrate, ku ka thënë që është pikërisht Radinaj që po ja bën argatin kryeministit Kurti që ai të jetë opcioni dhe alternativa e radhës për karrikën e presidentit në mandatin të cilin do ta kaloj Vjosa Osmani. Pas mandatit e Vjosa Osmanit, pra, po shihet si figura cila do të ulet në karrikën e presidentit. Po cila në fakt mund të jetë marrveshja e orë ditën e sotme, dhe a pristi, dhe a jeni optimist se do të kemi marrveshje, dhe a ka shkuar i përgatitur mirë e kryeministri Kurti dhe pala kosovare në këtë takim i cili mund të jetë decisiv për të ardhmen tonë, apo mund të ndeshet edhe në një kokë forci dhe kokë forci të menduarit nga pala serbe dhe pala ndërkombëtare, kjo mbetet edhe të shihet gjatë një ditë kogja të rëndë. Po ashtu kemi edhe Gabriel Escobar, pra emisarin amerikan për Kosovë, që thot se SBA-ja kur nuk do të heqë dorë nga Kosova. Po a është çdo gjë e planifikuar dhe çdo gjë e projektuar, sikurse edhe marrëveshjet e në të kaluarës, pra që janë bërë ndërmjet Kosovës dhe Serbisë, për shembull duhet ta marrim edhe si argument marrëveshjen e Rambujes, për cilën pala serbe nuk ishte gatshme për nënshkrim. Aty doli të jetë gatshme pala kosovare dhe nga ty ndryshoi edhe çasja e ndërkombëtarëve dhe amerikanëve ndaj Serbisë. Po apo synohet e njëjta gjë që të kundërshtohet kjo marrëveshje nga pala serbe, që mos të jetësohet asociacioni dhe të bije në pikën 0 dhe t'i humb kuptimi i marrëveshje dhe të nënshkruar me parë që të vije ndonjë marrëveshje tjetër e përcaktuar nga shteti më i fuqishëm i botës, apo ju mendoni që do të jetë jetësimi i asociacionit si pas marrëveshje dhe të nënshkruar dhe vitin 2013, ja është një pjesë që ne do t'a diskutojmë sot. Edhe unë kërkoj nga ju nga ky moment edhe njëherë ta shpërndani sa më shumë programin në Facebook, pra nisja një shpërndane. Po ashtu edhe kërkoj nga ju që sa më shumë të kemi përgjigje në raport me pyetjen e cila mund të jetë edhe shërbyese për pjesën tjetër që na shikon e na dëgjon e në anën tjetër edhe na sensibilizon me gjithë raportimet. Pra ne do të bëjmë atë që duhet në planin e informacionit, ne do të bëjmë atë që duhet në aspektin për t'ju lënë të informuar për çdo gjë që është me interes rreth takimit të orit nga pala kosovare dhe aja serbe. Sigurisht që e kemi edhe një lajm që vjen nga autori librit Liberatin Kosova, David Phillips, që ka folur rreth pritshmërive që ka nga Prishtina e Beogradi në takimin e orit. Ai ka thënë se beson se Kosova është e gatshme të nënshkruaj marrëveshje, por Serbia po heziton që ta bëjë të njëjtën gjë. Kemi deklarime, reagime, shumë çka tjetër, por ne na duhet të marrim edhe opinionet dhe telefonatat e juaja, po e specifikojmë këtë 18 mars si ditë të rëndësishme për takimet që janë duke filluar në orë.
Alo, përshëndetje, mirë se erdhe, kujt i themin këto momente? Mirëmëngjesi, përshëndetje, Haxhi Krasniqi, u gjithë thot, ju përshëndet. Haxhi Krasniqi, mirë se erdhe edhe si e sot në këtë ditë të veçantë, apo do të jetë ditë e zakonshme, si mendon Haxhi Krasniqi? Unë mendoj se ditë e zakonshme, me gjithë se ka atë rëndësinë e vetë, se po vendosën dhe gjona të më dhadhe për venin tonë, isha Allah dhe Zotë që dhe sajnë më kry. Më së milion generatat tjera, kur gjithë tjetër, ato zhagitit e vjetra, më kry njëherë për gjithmonë me Serbinë, është punë e madhe. Po, a dhe të arrihet është pak problem se ka taktizime, se dhe mos nga ona kundët, ka shumë taktizime, aty e pak vjen dyshime, se ata nuk e mësu më kënë të barabartë, ta që ka artë fund i bisedimeve, është një kornizë që duhet për më kënë për në tarnë mas disa vjetë që pëthohet 5-10 vjetëve tjera. Besë, jëmë optimist, një farë mënyrë, më thonë drejtër, me gjithë se jo e shumë se për i drojë këtyne taktizimeve, ka taktizime shumë. Kush për i bën taktizimet, Haxhi, dhe pse këto pëndodhin? Tani ku dhjetë gjithë që plani është në tavullin, pritët vetëm në nëshkrimit të ndodhë? Këto është problemi i taktizimeve lërë, se këta ona e kundërt, ona e serbe, për shambull ata taktizojnë se ata ju konvenon zhagitja. Pa. Edhe, më thonë drejten, ata jenë dëbindun, ata jenë dëbindun si konsekuencat mundet mi pas Kosova për jo Serbia. Nëse nuk punohet, nuk pranohet plani. Ata e kanë atë bindje se jenë të opozitës që ata po mundohet me zdo kosh me i largu për i ndikime të rësë, ajo të na e vështërësën punë të Kosovës. Se një farë mënyrë, po paracitat aty si një farë nostalgjie për Serbinë, në realitet të shkrej diçka tjetër, mirë po të na për ndikon negativisht ajo. E këtu taktizimet, normal që këtu taktizimet i bëjnë dy ondë për shkakt konsumit mënshëm, që mos më do kesh mëna aty, se të përshirën të argjonat që ato që ka o full, ta mën është aje e vërteta që thejke i modhi, Adem Demoqi, në politikë s'ka kur, nuk thuhet kur, ato e në kanë dovin, unë e kom më të thonë drejten mas shumë të e kom problemin të pika 7, e kësaj marveshtje që kur djenë pytje le asociacioni, sa dhe asociacioni është pak ma plus se kura i kalumi, dhe gjona ju kanë rritë, ju kanë shtu dhe bishta, edhe kur djenë pytje kishat, aty le ardë mu pëm qëtë, aty e kom drojnë ma të madhën, sa ta kanë kompetencat mjaftushme, bëllë kanë, bilion më thonë tepër, mje po, pëjtut nësë ja tërë ka me hongër drejtë që për ta mënë, kërë fillojnë me ato, sa ta përdojnë më këtë pysë gënat kralivinën, kërë kanë pasë për paran, e aty është problem se na përshijet në malëzi që kanë dodi, e kisha e ka shërën e madhë. Kërët kisha e ty në ka shërën e madhë se kanë përvoj në të drëdhina, besa dhe paka shumë përdo në tërkomtarve të ju pëlqenë dësane, se këta dhe në pëjshot tash pak në asit që po paracitë në Serbisi, gjoja
ata janë të kënaqur me ata, mirë po, ata nuk janë të kënaqur se ata s'kanë qef më dhonë kur gjo. Sa ata pe morën ata si tash pse Evropa na ka falë Kosovën, pse tash më na morë. Mirë po, është koha që edhe Evropa mi po ato gabime që i ka bërë me Kongresin e Berlinit dhe Paqen e Versajt e sanë, edhe deshtë një herë për gjithmonë mi përmirësu gabimet e veta, jo në atë mos, qëfarë kanë qenë gabimet atërë, mirë po, për dojnë më shku si një farë mënyrë pak anej e pak nej, nëse kemë halin më të madhë, Luartë, edhe aty është problemi, s'kem halë më të madhë. Une nuk kom fajsu qeverit asë për para, po asë këto nuk e fajsoj në atë pikë, unë i fajsoj vetëm kërënesin edhe fjallë të mba që i ka full, a i edhe disa njerë që e përkrajin, se aty mu nuk pëjtojnë anë, se nuk e fajsoj këto, se s'kem i ka qekë më të madhë na. A që është halë i jonë, pikë. Së ku na ti kishim baza ekonomike, gjithë mund e ka përcaktu së për strukturën. Edhe gjithë mund do tjetë, së ku na ti ishim ekonomikisht, nivel, së kishim qa na krytë për kërkon heqë, kishim vazhdu sa në tona, ona ekonomike kishë lullzu, ona ekonomike përcaktu, përmirësën edhe... A do të shëj pa Kryeministri Kurti për balë presionit të Aleksandr Vučić i cili kërkon të ecohet marveshja e asociacionit të komunohë me shumit sërbën në nënshkruar nga vetë presidenti sërbë dhe nga ish Kryeministri jatërshëm Isa Mustafa dhe sa ju më ndëni që kam botë dom ato marveshje në të kaluarën që po javshojmë shërën e në të ditë të rëndësishme. Qërë, ajo është vetëm një alibi që mi ju lonë edhe dikuj ato se edhe si kur të kishë fillu për herë të parë asociacioni që tashe njëjtën të kishë në bëndër këmëtartë. Ato duhet më koni i bindën, zdëni, unë jëmë i bindën ato, nështë e kam gabim, unë jëmë mase i bindën ato si edhe sëtë, po të kishë fillu njëjtë. Jo, ndër këmëtarët nështë e kam pasur me strategji, të gjithë me i përfshin në përpjesën e marveshjes e dialogut. Pra ka qenë i përfshirë PDK-ja, LDK-ja, AK-ja dhe se fumi, po dëmë të përfshirë edhe levizjen vetëvendosje me 51% e votave me cilat përfshirë. A ka qenë strategi edhe ndërkumtarve, që ti një vërë të gjithë pushtetarët në Kosovë me marveshen për asociacion? Po dhe gjohëm, në e timet e ramushë për asë dhe tërë këtë demarkacion. Po, kesh duke të thënë që a ka qenë strategjin dhe gëmëtarve që të gjithë faktorin politik dhe pushtetarë në Kosovë ta përfshin në pjesën e arritjes e marveshjes për asociacionin. Po të gjohëm, regjia, nëse mundën e, a kemi, a ka internetin e mirë? A jemi në regu me internetin? Jemi në regu, pra shkojme... Po? 100% po. Se këta nuk duen me lonë asë... Unë po të dëgjoj, Luar, mirë. Po, unë po të dëgjoj shumë dobe, të gjë, nuk e di pse po ndodhë kja. Nuk e di pse po ndodh kjo, por gjithsesi mundohet të përpiqet kjo njëherë. Përfundoje, Haxhi, përfundoje çka do të thonë. Nuk e di se unë është me kom sinjalin e gjelbër ta thonë edhe unë. Po, hajde, cili është mendimi ju? Përfundoj. Ani Eduard, pse përfundoj? Ata është e vërtet është ajo që po thuhet ti se kanë dashur mja dhon tonë dhe kapak. Kanë dashur tonë mi zhyt kapak aty si mos më mujt kush çka mi thot dikujt. Këtu është taj qëllimin ndërkombëtarëve dhe përndokët që e kanë arritë edhe besojnë matë mirën i shola, sa ma mirë dishka më nëzirë, s'kemi kasë qekë ma shumë. Hajde, fandej shumë, ma gjikë kasë një që ishte drejtë përdojtë. A që shkallë i jonë, për një vatë. Miru të përndeshim.
Po? E përshëndes shumë Haxhi Gastiçin dhe sigurisht ne do të vazhdojmë me linjat të shumta telefonike. Pra, a është strategjia ndërkombëtare dhe strategjia e shteteve të cilat i kemi pasur mike në luftën në fundit që e goditën Serbinë, që ti përfshi gjithë faktorin politik dhe pushtetar në Kosovë rreth marrëveshjes së dialogut, që asnjëri mos ta akuzoj tjetrin, sikurse që po ndodhet në këtë kohë që opozita është e gjumosur, është e fjetur, sepse s'ka çka të thotë në raport me marrëveshjen, sepse ka qenë e ngjym në gjitha ato të nënshkruara me herët. Alo, përshëndetje. Përshëndetje i nderuar Luar për juve Arditën dhe gjithë të reshikus të Istogë Channel, Nezmedin Gëlica nga Gjermania. Nezmedin, mirë se e dhe si e sot? Kur ma mirë se sot nuk jam nga vetë fakti që sot Kosovën e prezenton një Arbnor dhe Dardan i pamposhtër, kryeministri legjitim i popullit dhe Republikës Kosovës Albin Kurti në bisedimet, se është ajo që vite Shqipës nuk bëj bisedime me vite Gjarpit, mirë po kryeministri Kurti është një kryeministri i dalë nga vota e popullit, një kryeministri që i mbron parimet e kushtueshmërisë dhe shtetit Kosovës, një kryeministri që e di çka thot dhe nuk thënë kot që shtëpia pa miq nuk mbahet, dhe vjosa asmoni presidentja Dardane dhe Albin Kurti dhe Donika Gërvala në diplomacin e kanë dëshmu nga vetë fakti, juve si televizion kombëtar, ju falënderit që keni marrë një temë shumë sensibilizuese, nuk e keni dhënë dita dë, nuk e keni dhënë çka do të bëhet, dhe dëgjova me vëmendje kur thohet, opozitarët e Republikës Kosovës, ata përfundimisht kanë dhënë karierës politike fund, nga vetë fakti që të këshia që i kanë bënë në proceset dhe bisedimet me Serbinë, që vërtet vetëm një kryeministër legjitim si që është Albin Kurti do të mundon ta përfaqësojë Kosovën. Kina është pritshmëria e Nezhmedinit gjatë ditës së sot me pejse për cilën në dialog kryenegociatorin dhe kryeministrin e vendit Albin Kurti. A do t'jetë edhe ky njëjtë me rrugëtimin e ti në procesin e dialogut dhe në fund do të vendoset marrëveshja e nënshkruar nga Isa Mustafa dhe me dhe nga Aleksandër Vučić. Ashtu ajo, që është po e kërkon Vučić. Ajo marrëveshja. Marrëveshja e Isa Mustafës, kanibalit e 3% të financave dhe Hashim Thaçit 2013 dhe 2015 nuk do të realizohet kurën e kurës. Ka vetë fakti që është decidivisht të thua. Mu po ma bitë fakti do njërë që po thujnë jo rekolonizim e jasi. Jo marë qeveria e Republikës Kosovës në kohën ku shqiptarë dë boshin në Mitrovicën, Mitrovicë shqiptarë dhe lagën e bashnjakve dë boshin, ata lejuën të abojnë rekolonizimin e 300 shtëpive kodra e didit. Pra ndaj kryeministri Albin Kurti nuk dë bje prej e tërën nga vetë fakti që ju ishin i deklaratat e diplomatve, bështetasve, qëllet diplomatit Amerikan e shumë tjerë që thot do të ketë përkraja, do të jetë pikrisht pas në nënshkrimit, pasi që kryeministri Kurti ka qeni gatshëm ta nënshkruan me 27-in dytin dhe marrëveshja e asociacionit e nënshkruan nga Isa Mustafa dhe Hashim Thaçi nuk do të realizohet ashtu si që ka vdekë balkoni i hapër i vllahut Vučićit dhe Edvin Krstaç Palaçës. To dy gjëra kanë përfunduar. Unë mendoj që kjo ditë do të jetë shumë favor për shtetin dhe Republikën e Kosovës. Ata që janë të prit me ankth, se i dëgjova disa të shujtëra do të televizionin nacionale që në heshtje po prit një shka po bëhet, asgjë nuk do të pritet, Kosova do të del ball hapur në bisedime, dëgjoni me vëmendje, do të del ball hapur në bisedime, ashtu si kukuresh në përstudje televizive duke thonën se na prishim me Amerikën e nalin referendumin e nalin zgjat. Kryeministri Kurti dhe shteti i Kosovës do të fitoj në këto bisedime nga vetë fakti që argumentet janë në anën tonë. Serbia është pjesëmarrëse e tre luftrave, Serbia ka shkaktuar gjenocid në Bosnjë, Serbia ka shkaktuar gjenocid në Kosovë, ani pse
Edvin Krystas Rama dhe shteti shqiptar nuk e dënon dhe nuk ka rezolut për gjenocid dhe mendoj që Serbia do të jetë fajtore nga vetë fakti që ende një shtetë sovran i njërë ndonë krumëtarisht nga 117 vendet të botës e mbanë në preambullën e ty Kosovë dhe Metohi. Kështu që argumentet janë në anën e Republikës Kosovës. A janë vitet e numruara të kryeministit Kurti nëse nuk arrijet marrëveshja? Nëse prolongohet dhe a mendoni që kush pohet? A janë ditët e numruara për kryeministin Kurti nëse nuk realizohet marrëveshja përfundimtare e planit evropian? Kush po thot që do të bëhet do të ditët e numruara? Ditët e numruara. A janë, unë po pyes, juve ju mbetet me u përgjigj. Ja, unë e dërgova dhe ndëgjova në konventacion kundër, mirë po ju si gazetar profesionist keni qashtje dhe e bëni pyetjen shumë më vend, nga vetë fakti që... Kus mundet ata... mi mshu kalit i mshën Samarit, është një fjallë populore, pra, kur nuk mundet me umor vesh me Serbin të cilën e kanë lëllatuar, atër duhet të goditet me i ligu. Me i ligu i bjen këtë raport pra Kosova. Sepse... Kosova është më e fortë, Luar, Kosova është më e fortë se ka 13.500 të nuk është më e fortë në këtë proces, sepse kemi pasur një marveshe në vitin 2013, me cilin marveshe është duke ngullur kombë Serbia. Ajo marveshe ka vdek, a kuptoni, përfundimisht, close, you understand, close, marveshe për... Atë ka vdek, asociacioni Hashimi e Asa edhe Vuqiqi që e dojnë dhe Edvin Krystas Palaco ka vdek, asociacion aja nuk dhe të ketë. Aja kanë bërë, Nezmedin, aja është ratifiku, është votu në kuran, është ratifiku? Me 84 vota po. Aty ku duhet të ratifiku, Lartë, aty ku është dashtë të ratifiku, është OKB. Në sekretarinë e organizatës kombet bashkuar, një marveshje që nënshkuhet mes dy shteteve, duhet paraprakisht njëra me tjetrën dhe të ratifikohet në organizatën e kombet bashkuar. Kështu e tha edhe kryeministri Kurti në një prononcim për Alsatin e Macedonisë Veriut, për televizionin atje, që kja është treguar sakt nga gjykata kushtetuese. Gjykata kushtetuese ka thënë që ka rënë kundërshtim me marrëveshje dhe kjo marrëveshje nuk mund të zbatohet nga vetë fakti që këtë e ka thënë i dërguari Sarrazin, e ka thënë i dërguari i këshilltarët britanik, i kanë thënë edhe miq, domethënën kancelari Scholz, ju e dini, midis në kohën e luftës Ukrainës, midis Rusisë të Putinin. Cila do t'jetë dita e sotme për Kosovën dhe për Serbinë? A pritet normalizim i marrëdhënieve ndërmjet dy shteteve? Për cilat marrëdhënie kanë kërkuar nga shoqëria civile edhe në Serbi dhe në Prishtinë? Pra organizata të cilat tani më kanë dalë të hapura që duhet të arrijet i marrëveshje për normalizim në raportet të dyja shteteve? Të dyja vendeve? Ata që dojnë marveshje dhe tëtë është shteti i Republikës Kosovës dhe shteti i Republikës Kosovës me kryeministin Albin Kurti pajtohet me marveshjen, po ajo që i ikë është Serbia dhe Serbia nuk të dhe zbaton, Serbia do të penalizohet e asëse si qeveria Republikës Kosovës, po të thëmë dhe prapë do të thëmë pa e ditë të më onë, se çfarë do të bisedohet dhe për fundimin unë bazohen nga analiza dhe njerëz të instituteve ndërkombëtare që mirën me studimin e politika gjeosovjetike në Ballkan, ku thotë Kosova do të jetë fitimtare nga vetë fakti që ajo që do të gjynëzohet dhe të penalizohet është Serbia, kurse Kosovës do t'i hapen rrugë në integrimin ndërkombëtare, proceset e bashkimit evropian, NATO-s dhe gjitha struktura tjera. Ajo që do të penalizohet është Serbia dhe nuk ka, une nuk e shoh, nuk i kuptoj Luart dhe jo që duhet baj qef juve dhe t'ju tham televizion kombëtar, por nuk i kuptoj ata njerës që thujnë me heshti jem të prit. Jo, për kundra zi krenar, me në heshti e kem pritur kur i shkojshin me bisedime, kur Serbia shkoj kënë bisedime në 2013-2015, shkojshin me qanta akademik të elaboratet të Serbisë, shkojshin në Bruxelles dhe këta nuk mërshin as letër për bisedime
Pa, një interesim i mall edhe i medjave ndërkombëtare, po ashtu edhe i medjave kosovare në Ohër. Pra Kurti ka pasur një takim para takimit të Ohrit edhe me kryetarin e BDI-s Alir Ahmeti, për cilin ju hedhni kritikat e ashpra ndaj tij. A është dashur të takohet me Alir Ahmetin, pasi që Kurti ka qëndruar atje? Po, kryeministri Kurti është aq vigjilent, se e di çka flet nga vetë fakti i takimit me Aleksander Antiqin alias Ali Ahmetin, ju shkon mulli pik spari Edvin Kristaç Ramës dhe Vučićit. Ju e dini bisedime që janë majtë të rëza të mshefta që ishte delegacioni i Macedonisë të Edvin Kristaç Palaçë. Po të ishte i duar dhe po të ishte luftëtar i duar, Ali Ahmeti spaku njëherë do të angrit të zërin për luftartë luftës kumano ushtarët që mbahen pa drejtësisht të dënuar në buxhet. Por ndoshta vjen në dita kur e tregon të vërtetë mbi atë siç ka ndodhur atje. Nuk e ka treguar, nuk e ka treguar nga vetë fakti i prononcimeve që janë dhe vërtetu në besoj që në qeveri dhe mbëshem. Është rastin vjeshëm dhe Ali Ahmeti bën pjesë në pushtetin e Macedonisë së Veriut. Bile pa në hisë kogja të modhe në shmetit. Edhe kjo punë nuk bëhet me fjalë, po kjo bëhet me vepra, duke punuar. Publikoni dorë, unë nuk e kam punë atje. Se çfarë pune ka bën? Se çfarë pune ka bën? Publikoni hyni, ulumtoni kush është Aleksander Antiqi. Unë nuk e kam publiku. Ai s'ka reaguar këta, është me fotografi me kret. Domethënë se çfarë të mirë ka bën, unë nuk e di më aspori gjua shqipe se si respektohet. Mos flasim gjërat dhe pazore politike që i ka bën. A ka ndaj zotësim, është po ky Ali Ahmeti që kanë nënshkruajtur marrëveshjen e Ohrit, asnjë përputhje bisedime që kanë. Qendja e shqiptarëve ashtu siç është në Kosovën lindore, antikomtari Shqiprim Arifi, zbashku ortaki i Aleksander Xhiliçit, eksport import firmën që kanë pas këtu. Të gjithë këta janë anti-shqiptarë. Këta janë anti-shqiptarë me përgjësi të plotë, e thamë nga vetë fakti që me dështime që i kanë bënë në dëmë të kombit, në dëmë të Adhëut, është po kështë Shqiprim Arifi në Kosovën lindore që i kalonë shqiptarë pa betare, kurse ishin libra betare me tonelate nga Serbia lartë. Mamë, dijet, unë kryeministri Kurti është i vetëdijshëm, edhe nga vetë fakti i takimi para prakisht i Aleksander Antiqit me kryeministrin Kurti, unë besoj që kryeministri Kujtim Lusha e ka hënë një fjalë të mirë, po është i hapur. Kujtim Lusha, Aseti Kombëtar, të thotë asë në koridor nuk isha taku me ta, mirë, po ja që janë protokole që duhet zbatum, po kryeministri Kurti është i vetëdijshëm se çka flet me këta. Andaj shumë në zhvillim Gëllica për telefonatën një ditë të mbarë, po pesë në zhvillime. Ju faleminderit, besoj që nesër do të dihemi me ata që e thashëm, do të jemi krenar që Kosova u prezantu për herë të parë nga një kryeministër legjitim e jo një kryeministër i kontrabanduar një pas mesnatës me Igorin Gepek Lo. Faleminderit shumë. Ender tash Kurti nga Ohri ka thënë që është optimist dhe i vëmendshëm që do ta bëjë më të mirën për Kosovën, kështu thot kryeministri i Kosovës Kurti. Se është optimist për takimin që të zhvillohet pra ndërmjet ti dhe presidentit serb Aleksandar Vučić. Ai po ashtu tha se sot në takim trilateral do ta bëjmë më të mirën për Kosovën. Nga këtu do të shkoj për takim me presidentin Pendarovskin dhe pastaj kemi takimet bilaterale me ndërmjetësit evropian, përkatësisht me përfaqësuesin e lartë të Beves për politikë të jashtme dhe sigurisë Josep Borrell dhe emisarin e tij për Ballkan dhe dialog me Kosovën Serbinë Miroslav Lajçak që i paraprin takimit trilateral. Pra Kurti optimist për takimin e sotëm dhe i vëmendshëm që do ta bëj më të mirën e mundshme për Kosovën. Po sa ju besoni për këtë gjë? Alo, përshëndetje. Alo, përshëndetje, javni Fodiku prej Minenit, përshëndetje në atë... Mirë se e më si e sot. Mirë se i gjithë, mi famdejt me ty gjithmonë, me temat që lu me... Të knaut që të ndëgju tyje me tema seriozisht mrekullueshme. Avni, cila është pritja juaj për këtë ditë të veçantë për Kosovën? Kurti është optimist dhe kur Kurti është optimist, sjell një farë besueshmërie te një pjesë e madhe e qytetarëve kosovarë për marrëveshjen.
Po, te militant s'jel. Ta shtrohet pyetja cilë Albin Kurti është. Albin Kurti po shkon aty me cilën ideologji? Edhe cilë Albin Kurti është? A është Albin Kurti që thotë de luftë Serbien, hajde ulëm edhe në shkruajmë marrëveshje dhe pajtuam. A është ku është ai Albini që thekë nuk ul në one? Do të thonë po ulët Albin Kurti thotë me Vučićin edhe po në shkruan diçka. A na kërkoi Serbia falje? A na i pagut, paguajti dëm shpërblimet? A na kthej të humburit? Jo. Ku është Albin Kurti? Cili është ky Albin Kurti? Militantët e tij dalin edhe bërtasin edhe gërvallën edhe shkarravitën, thonë Albini është herë për militantët e partive politike, po ai nuk shkon po, me i përfatsu militantët e ti, po shkon me përfatsu ja, përfatsu militantët, nuk o të shku për me përfatsu atë ideologjin e popullit, atë ideologjin e vetë mbrojtjen e popullit. Duhet me zbatu edhe duhet me përfatsu të kurtin e me orë. Si ka orën pushtet, me na i pagujt Serbia dëm shpërblimin, me na i këthyër të humbrit. Pa. Me na... kërku falje. Ai është duke shkuar si pas ti për të ilshuar poshtë marveshët të dëmshme që i kam bërë para praket të. Jo, ajo të shku për intereset e vete personale, se për pilqen më shëti në protele, në super lëksu dhe. Ati jo të pilqy, ata gjipat, ata truprojat, aja autoriteti i kimit që dhe të mune jam. Farën si e ka gjipi tashti në këtë kohë, kur jemi të folë për diçka shumë ma të rëndësishme se sa pjesë e pushtetit. Kur ti është të shku me përfatsu Kosovën? Po të shku me përfatsu, amë në qëfar mënyre, për qëka o të shku me përfatsu? Me cilët plane o të shku? O t'i tregu? Pse nuk delen dhe nuk thët jam këtoj, aty jam, po thët hajde nënshkrujmë, qka nënshkrujmë? Qka nënshkrujmë? Mi dhonë Serbinë diçka? Këtë belutë Serbinë, hajde se unë nënshkrujmë, ta shkrujmë zemnicën që e qujke. Se nuk e nënshkrujmë ato që Serbinë në iksem. Edhe në atët e kaluar për mediat në Macedoninë në veri u thët që këtë pjesën e Zajednicës ta e ka të rëbu rezultatën dhe përfundimin që ka të akushtetuse. Nuk ka Zajednicë. Kë nuk thëtë nuk ka Zajednicë, ta shi thëtë tjetër emën jelenë, se kjo i ndryshën emërët. Po e në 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 Isa Mustafa ose Hashim thashi. Kështu e javlen kë, e ka atë ideologjin, atë menqurien për të këqia dhe të dhejtha, amo për të mirë asë gjë. Këtë, si ka orën pushtet, duhet pa kërku Serbia falja, pa na i pagu dëmë shvërdimit, duhet në haptës, ndërkomtarëm ju të regu, kështu ka morën pushtet, s'ku morën dryshe. Atërë ti nuk i beson në kurtit që nga Macedonia veri u të tjom optimist dhe i vëmën shumë që do të bëjmë të mirën për Kosovën e takim në ohrit. Po, vlo, kërë, për atërësi, gjdo njoni dhe të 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 ashtu. Po është tjetër sen është me thonë, qka ka thonë këtë dhe e sot, qka o të bonë, sot. A me ndoni që kërë ministri Kurti i kalshuar poshtë disa marveshët të dëmshme të cilat kam përmbajt rëzik për të armën e Kosovës. Marveshët cilat jenë nëshkruar nga para pushtetarët e ti. Po, Luard, nuk marveshja, aty i marveshje nuk dijen edhe sot asoj diti qëpar marveshje janë. Jo mërë jënë ditë, njënë specifikume, nëse si din ti i din të tjere, ti din ne. Po i din, po nuk janë 100%, aty janë shumë shpifje, shumë sene. Unë dëgjoj për shemblë të thujnë edhe ty të shtrojnë pytje, për e din që ata, kur janë taku më shefta, edhe kanë full kështu. Pse aty e din për i me, sërëzisht me ndonë që ty e din që ka kanë full, për di ka dhaj që ka kanë full ata më shefta, zë? Jo më ne përdim se që ka pëthoj në Opala e kunder, ne nuk jemi të jetu në Korejnë e Veriut se që ka të thëtë presidenti me besu, për ne kemi Opalën tjetër që është vendosë në dialog, është pala sërbe, e kemi Opalën regulltare, pra është dialog trialeteral, pra që përbën tri pjesë, edhe Kosova, Serbia dhe në mesë është bashkimi Evropian, bashkimi ndërkombëtar, dhe Amerikën e ki duke i kontroluar të gjitha këto tri palë. Po, nuk ka asë për marveshje, për ata djemë që e kanë bo këtu i marveshje, më të mendovë kur që asë një shqiptor që Albin Kurti është ma patriot, ose ma heroj, ose ma
ma nacionaliste ata që i kanë bërë ato i para ti. Jemi duke u mundu me nxjerr na heroin e dialogut Kosovë-Serbi. Jemi është heroi. Është të tjeshëm se cilët janë ata. Është për militantë, për militantë është për militantë është ushtari i oficiri ushtrisë të vdekur është Albin Kurti, apo këtë? Sa besoni ju në takimin e orit, cilat janë do të jenë apo cilat rezultate do t'i marrim nga ky optimizëm i kryeministrit Kurti që po thot se është optimist dhe do ta bëjmë më të mirë në mundshme në takimin Albin e orit. Albin Kurti më koni sinqert, dhe më koni ashtu si e qunë vetën shqiptarë, apo gjak shqiptarë që ko, kur tullet aty në të velin dhe thot stop, kërka folje, bimit pa gjeturit këtu, këthemi krejt pa gjeturit, paguet të më shurbnimin, në që nëse nuk shkrut kja, marveshje, para tjera marveshje, unë do të kthejnë në Kosovë dhe do t'jep dërheqje, se kështu ka morën pushtet. Edhe këtë pytje patëm, a do t'jep kë misioni ti i përpjekje se fundit pa u rëzua nga pozita u hece këti dialogu? Sëpse në dërbëdojës, e ka një strategji? E ka një strategji, përse cilin? Po vetëm kja është rrug dalja e ti, për me tregu vetën që ko pak burni edhe sinceritet edhe që ko pak gjak shqiptari. Që nëse ullet atë të velin, do të kërkon pikat e para. Aty që i ka premtu, që nëse nuk i banë Serbia, para gjdo tjetër veprimi, para gjdo tjetër në nshkrimi, Serbia do të kërkon falje, Serbia do të nënshkrua që do t'i kthen pa gjeturit që do më shpërblimit do t'i pagun ani do të fillojnë marveshje tjera. Nuk me ndoni që ti ka hequn dorë nga ato të cilat i ka premtuar që do t'i sjell të gjitha të bëmat e palës serbe në luftën e fundit ndaj shqiptarëve të Kosovës dhe do t'a zbuloj të tërën se që ka ndodhur për shembull të zhdukurit. Unë e japë shansën e fundit, veri sa të supo asë gjësë, shansën e fundit e ko sot, këmi të regu pak sinceritet edhe realitet. Dere se së mujën e ta paragjykoj, se alo s'ka përfundu, dërë me thonë, biseda. Pa, a strategji e ndërkomtarve dhe e Amerikanve që ti përshjit e gjitha palet politike dhe pushtetarën dhe Kosovë, rrëdh dialogët me Serbinë që asë njëra mës të ketë se si ta godas tjetërën. Po kjo është, do t'i mund t'jetë, se është dishka është e shëndetshme, se s'mund asë njën e tjetërin t'a kritikoj edhe t'bohët heroj pa u konë heroj. Kështu do t'shifën heroizmi gjithë kujnë kur t'vjen aty në front, ju dhe t'u mas frontit. Se do t'e ko shumë sër Albin Kurti me tregu vetin, a është i vërteti heroj, apo vetëm ka qenë mas frontit si heroj. Ka këndu këngë patriotizme, unë jam. Sot do të atregojnë të vërtetën, a do të banë një vejpër, një hapë duhër, që do të thotë që se unë do të nënshkruj diçka, një marveshje me juve, për sërbët e Kosovës, do t'i kërkoj këto, spori, tani do të vinë pytje ato e qka ti kërkon. Se unë kështu kam orë në pushtet, edhe kështu e kam për 51% publin mas meje e kam ashtru. Edhe për ndryshe, unë do të kthera në Kosovë dhe do të japë ndërheqje, se s'ko ka kje loja jemja. Fandej shumë, Alnis Sadiku, për parashitën duhe dhe një ditë mbarë. Të shojë që s'ka do të ndohë... Ne s'kim asë gjë të japëm Serbisë. Serbia do të na jetë neve. Ne i kina avon gjithë shka Serbisë. Fandej shumë. Mirë të gofshë, ishim pa me Alnis Sadiku nga Miriu i Gjermanisë për të galuar të linja tjera telefonike të cilat do t'i kemi me pytin atë do t'i ketë marveshë e Kosovë-Serbisë sot në ohër. Optimist kryeministri Kurti i cili thot që do t'a bëj më të mirë në mundshme dhe t'akim në korën e ohërit me palën sërbe. Po sa jemi optimist ju dhe sa duhet jemi ne të gjithë shqiptarë dhe Kosovës optimist me paralajmërimin e kryet negociatorit atje që gjindet tani në orë, që ka zhvilluar o takime të rëndësishme me shumë oponent politik edhe shqiptar edhe Macedonas. Alo, përshëndetje. Alo, përshëndetje, zisa telefon. Mirë se edhe kushërin, si e sot? Mirë se gjeta, mirë fërndetje, që e një një sene? Ne jemi shumë bukur duke komentuar këtë ditën e veçanë sot që pëndohë atje në orë. Shumë e veçanë të është,
Pak vështirë është, po, në ndimin e Allahit, të kutit, edhe ka kryetorin tonë që e kemi, më ndoj që ka më një rezultat ka marrë dhe i mirë, se së është Albi Kurti, që a patat që kjo Ademi, tjetëri, s'pë vjen të turpë, asë njerë që të Ademi, në do që si njerës, s'pë një të folë për Serbi, për vëqish, vëqish, për Po, cili është mendimi juaj? A është Kurti ai i duri që ta na përfaqësoj? Apo edhe ky do të shkojë sikur se ata të kaluarit? Jo, kjo nuk shkon. Nëse shkon, kjo shkon me gabimin aty në që e kanë bua. Jo, kjo që i bën gabimet që e kanë në shkru vetë ata. E kjo sa përdim i kalzu Kurtit për gjetën e për ata, ku këtë që këtë që këtë mesh me Ademi, ku këtë gjetë i shtash anë, s'pakon... Po, mëse më në shmës të ajmerë fërë për shambull amrat, ku shërin, sepse ti e desë të tëmë fërë që e fërë. Ajë, ajë që të fërë që me folë, është marrë, më shprejë për para televizionit, televizionit tuaj. Kjo marrë, se dekë në këndekë, dje për dje për ndekë që e si të ty kusur vjeta, e në kallë e masakru ato falje, du me kërku ata për parë, edhe kjo i ka thonë me kërku falje, pas kanë kërku ata tjerë, se apë mësën kjo Albinin, e parlamentarë tjera ata, ma mirë kjo mi këshirë do punë për parë, se të ka kuen gjëmë dhe ishtë për këta, që a folën kuna është që ti komunistë të tonë dashën që kemi, edhe mire i kjesë ministri i këtë shqiptarëve është, u kondukti e këmi me bukë të sharinë matë atjetë, me mësua të atjetë, me se ka konë ka që me eqëm, këmi do tjerë, jo tash, e une, mendimi e më është, që Albi Kurti, kur sama është sama ma e mira për vendin tonë, për Kosovën, ma me mendja, mendimi e më është, edhe i këtë poblet shqiptarë, që e kemi dhonë, ja ka dhonë votën, që kanë besim, është, qëka të vjen ma e mira për Kosovën, qëka nuk vjen, nuk e pranën, me atë mendimin e vetë edhe me të fëqin e vetë, po, të varët pak edhe pej dokumentuarve, varët e bashkimit e Evropian, shumë si të mas bashkimit e Evropian, e ka ndurë, po, në besimin e për majma shumë të Albini, qëka është e domshme, s'ka më në ardhë në Kosovë. Po, mirë, po, në qofësion që to, që e nëshku që to, se për në ngurë këmë Serbia, një nëshku në 2013, në 2015, që i ka shku ata Mustafa dhe Thaqi, ato në qofë se mund dhe diçka me tërhek, me i bot diçka mirë është, po zërë pak problem është kushërin, po presin mira për vend tamë për Kosovën, e kushë se Albi Kurti, jo, o nënshkru e së nënshkru, nuk bënë më ek për ministrisë, se ne ka nebë me votën e lirë, po këtë shqiptarë që ka besim, edhe nuk një njëri tratarë që ka të ratu asë kondin, asë që ka vjetë, asë që ka bëzë se anë qia, po gjithë mund nuk mund për Kosovën, si student, studime a ka njës, dhe më skra ta burgjët, kretet e poplë shqiptarë, nuk bërë me qitë një njëri, ka shposht e një ministrë, e një kretarëni, që jemi një, e jo ma mirë të folim për sërbë, që ka presin për dynë, që ka në pret e kje, që për dynë e nga ka për gjithë mund, që dhe me nëzis presin me një hapë pare, në më një Kosovë, e mështë ngrejim sërbë, që shë pa folë qifti këti, tjetër, Fëndejt shumë kushërin për opinionin tuaj. Shonësët, është anoj me ne, kam sukses i shonësët, edhe vindë mirët për Kosovën, pritët, unë presë që dhëtë mirë për vendin tim dashën, e jo për Serbinës, për tjera shtetë, shumë interesanë shumë. Fëndejt shumë kushërin, një ditë të barë për ju atje. Edhe unë të përshëndesë shumë ty kushërin, edhe të rojë shumë suksese, po do shumë përna nëzitin gjokin, me do patë thone, pa vërteta, rrana, qëpifje, marri e qoftë, që është që vjanë tërpë, më folë për atelizohin të juj, edhe si gjemë... Përndaj shumë, Kusherin, njërë të apofshim në programet tjera, të falë atje në Zvicër. Ishim me Kusherinën time, shumë të mirë nga Cyrihu i Zvicërës, për shëndete o për të zajen, për të galuar tutje, edhe tek një linje tjetër, të cilën do të sjellim në bashkëbisedim. Po, kush do tjetë, do të prezendohet. Alo, përshëndetje. Afrimin nga Amerika. Hajde, Afrim, po si e? Mirë, ju si një luartë. Ne jemi shumë bukur, Afrim. A do të ketë marveshje Kosovë-Serbi sot në ohër? Kurti optimist, për jo edhe pala kosovare politike opozitare? Po, shiqa luartë, ta spjegaj si shpej që mos marë shumë ku. Në një, populli është ka përqohët ma shumë se politikanët në Kosovë, kështu që
populli vend që me ardhë me një zgjidhje, me ide, me shpith ide, që mund që ndihmojnë politikanëve të Kosovës, duke ditur që shumë politikanë të Kosovës nuk kanë eksperiencë politikë, ata po përqohen ma shumë se politikanët. Po pyetja është te Ohri. Te Ohri kishte me qenë shumë situatë e voleqme për Kosovën, duke morë parasysh se diso marveshje që ju në bë në 13-ën edhe në 15-ën nuk puna pëlqejnë neve, sepse ata kanë qenë më të aftë edhe më të menqër në atë aspekt se që kemi qenë ne. Kjo do me thonë që nëse Albin Kurti kishte me pranun dhe një farë marveshje, nëse i ka ledzu sërbet që ata nuk do të pranojnë atë marveshje, si kërsi që ka qenë në Rambuje, Albin Kurti kishte për me bu një farë bashkimi mes partive politike opozitore edhe ndërmjet partis tina, kishte me qenë e mirë nëse kishte ofru edhe Ramush Haradinaj të merë pjesë në marveshjën e Ohrit, me qenë edhaj prezent atje, duke morë parasysh që Ramush Haradinaj ka qenë luftetori UÇK-s edhe sërbet kanë mlefi ndaj tina. Kjo kishte me reagu pësi që kishtë në vendimet e sërve që mi shty ata mes me pranu marveshjen. Qka ndodhë? Nëse shqiptorët e pranojnë marveshjet, sërbet e refuzojnë marveshjen, kjo ja hop udhën shqiptorëve dhe Kosovës që krejt marveshjet e ma hershme të anulluhen me pritekstin që na me këta persona nuk mujmë të mirëm i vesh në as një marveshje. Ju si ndërkomtor peshin e dhe vetë që na pranujmë ndë një marveshje që ju e kini propozu për të mirën e Kosovës edhe të Balkonit, këta për refuzujnë. Me këtë marveshje që nuk po pranujt nga ona sërve, na tërhiqemi nga gjdo marveshje që ka lidhë qeverite ma parshme me sërbet. Edhe mu tërhik, mës me lëshu pe, mu ju thonë që na mo me këta nuk mirën vesh Sërbia o shtetë tjetër, na mujna mu morë vesh me sërbet lokal të Kosovës. E kanë dyrë të hopëra, sërbet lokal të Kosovës, kur dojnë me orë në qeveri, edhe me kërku që ka po dojnë, cila drejta nuk i kanë që i kanë nevoj edhe për ato drejta. Afrim, a jam qiti faqën e zezë për mes dialogut Albin Kurti, edhe faktorit negociator, edhe dialogus teknik dhe politik të Kosovës, po edhe të Serbis. Po në anëm tjetër, nëse jo kështu, a është duke e bo faqën e zezë edhe kërë si kur ata njëjtë për mes dialogut? Po, Albin Kurti është duke bërë ato që është e mundshme nërë ato që këta vetë mja kanë shkatëru e temelin, apo optën, kjo është duke bërë një të pëmunot me bërë një të mundshme duke morë parasysh që e kumë cikë edhe ma herët edhe kam cikë edhe shumë tjere edhe ma herët. Një marveshje që nënshkruhet para ndërkomtorve në Bruxelles, në Vjenë, Washington, ku dush në Evropë, ato marveshje edhe mi tërhjek me ndryshu me ndimin sërbet edhe shqiptarët, ndërkomtarët nuk i tërhjekin ato marveshje se ata nuk bojnë hajgore, ata nuk lujnë qysh na teket neve, qysh na bjen mend neve që qka kemi humbur e qka kemë dëshirë të fitujmë. Ata nuk mirën me kësi gjëra, ato janë gjëra që kanë dëllë ndështa me këtu për andërici, osmone, këtu tjerë që s'kan integritet moral politik. Pra ndaj Albin Kurti është të e bë një të mundshme me ato rrethonat që i ofruhen. Nuk bën më janë zonë për të move edhe Albin Kurtit se 22 vjetë kam rritë deri që të, e tash po pritët që krejt gabime që i kanë bëjtë tjertë këmi përmisu me një marveshje të hërit apo të Bruxellit apo dikun tjetër. Po po presin afrim sepse këj vetë ju ka premtuar se të di reguloj marveshje të dëmshme.
Po, politika luart nuk është sikur ploni i shpis që ke zgjedh para 10 vite edhe e realizon sot. Njëjtin plan. Politika ndryshon mrenda ditës. Sot për shembull kam ndryshu. Çka kam ndodh? Shqiptorët kanë me pranu, sërbet e refuzojnë, ndërkomtorët nuk kanë mi denue sërbet, për kanë me ordhën me marveshje tjera, e kanë me ordhën me takimet tjera, e kanë mu munu apet sërbin me përgdhel, duke e anashkalu e neve Kosovën shqiptorët, edhe munët me orë deri te ku Amerika i merë këtu diskutime ndurë të sojna, si kur që e ka morë ndajtuna, edhe kjo punë shkën deri te një farmarë veshje ku do të blokuhen të gjithë. Po mirë, a është dëmë për Kosovën dhe për procesin që ne tani po galojmë, marveshjet në shkruara ma heret nga para praket e kurtit? Atu, qëre, atu mujnë mu anullu vetëm një mënyrë. Kjo mënyrë nuk ju pëlqen, shumë neve nuk na pëlqen, po vetëm një mënyrë është mu anullu e qka ka nënshkruen 13-ën edhe në 15-ën. Që po ta spjegoj si shpejt edhe pse është pak si gjatë në detole. Hajde, bëjë pak ma shkurë, se kemi shumë linje. Okej, falënderit. E vetë një mënyrë që kjo qeveri, apo ndë një qeveri që vjen mas kësoj qeveris, mujnë mi anullu nëse sa rrje deri të një marveshje tash mrena kësoj qeveris. Ato mujnë mu anullu vetëm një mënyrë, cilë ashtë, nëse në kushtetut shtohet neni, që nëse një politikan u korruptue nga ona e armikut që ka mërinë dë një marveshje, ajo marveshje me kushtetut anulluhet. Qka do të thëtë? Shqiptorët do të me shtu atë farë neni në kushtetut ku këta tash si që thash nuk ju pëlqenë gjithve, po do të mu shpol që e kanë botë rastin dhe i shtetit duke u korruptuar, do të mu gjithë fokte, Kosova do të mi gjithë e kohë e inteligencën, do të mu javë gjithë fokte të ku u të rastu, a kanë morë fund e finonë sa për mi bu ato marveshje ato në nëshkrime. Me ato ata do të mu dollë në gjykotë, Kosova du të mi thirë, mi dërgu ti mua ta trahtorë në Kosovë mu denu edhe marveshjet se edhe në Amerikë është ajo. Nëse një Amerikan politikan që e ullhe shtetin ka morë i korruptum, ka morë funde, ka morë në të hulla prej tjerve për me më rini në nëshkrim në tëm të Amerikës, atu a i shpollet traftor për trafti, ajo anulluhet me gjykotën supreme sikur pa u mendu heq. Edhe ajo mundet me ndu dhe të na na drejtim, për të na nuk e ka na trimëri, nuk e ka na të vullnet, nuk e ka na të ku, atu ka ndesht me ndu dhe me vitet të tëra. Tjetra, soj përket kishav, shumë gabim është i madhë që këta pohin dialoge me kishën sërbe. Nëse kishte me qenë mirë me hinë dialog edhe mi dhonë tuk a kishë sërbe, kishte mi dhonë moli i zi, Gjukanovici i ka hubë zgjedhjet molin e zi, sepse ata nuk kanë dosht mi lejue tuk a jashtë murev kishës. Ata kanë thonë kishat vetëmi tuk që e ko mrena murev qasoj kishës, nuk ko kisha sërbe, tu ka në malëzi, edhe psa ta janë të njëjtës fetë, njëjtës gjutë, njëjtës krejtë. E kush javë ka mundësu ata ta shkisha e ty në malëzi me qenë ma e furë? Abazovici, kure ka njëkë Gjukanovici në ordhë, Abazovici që shumë shqiptoru që ishin koma u ordhë, shqiptori, kryeministri, molit, zikina me jafo hojrin. Aj, Abazovici e rezikoj pozitën e vetë e kryeministrit për mu hjekun, për me morë vesh me nënshkru me kishën sërbet sërbis, që më javë ofru ato tuka, edhe u tërhëq e hjekën Abazovicin. E nëse moli gjizi ka konstatu se qka është ajo, Sërbia, kisha sërbe, ato tuka që i lypë, ato s'ko drejt me hje policia apo shteti
e tom s'muin me hi me një shtet tjetër. Qka dhe të thët? Vulini, që është njërin nga radikalet matë kështë si sheshele tjertë në Sërbi, mundet me helikopter prej Sërbije duke a lejue NATO hapsiren ajrure, mundet me shdryp në qatu tukat kishës, me bu parola kunder Kosovës, edhe policia Kosovës asë nuk u dzenë mu afru edhe me arrestu për shpërndorje të rejtjes ndër etnike. E për ata shumë me rëndësi që kisha, se në Amerikë, kisha ko, mas shumë t'in but, kisha ko në Amerikë, për vetëm të katë kisha Amerikës që mundet mi posë ndë një kishë, nëse shkën edhe ka ble për shemull të këtë temë që është në gjitën me kishën Amerikone, më ka ofru pare të hëlla, ja ku më shqit, me kontrot, ajo është të ke kishës. Po kisha në Amerikë nuk ka të katë shtetit. Këtu kisha është endome prej shtetit. As nuk u dzën kisha më ju përzi shtetit, as shtetin pun të mrenshme të kishës, pa, mirë, se prata nuk pagun të osa. Sa du të besojmë këtë pjesën e optimizmit të zotrit Kurti, që e thotë nga Ohri, që është shumë optimist për marveshën dhe është shumë i vëmëndshëm për të mirën e Kosovës që ta mbrojë atje. A Kurti bre, është shumë e komplikume, kjo shkën me sheku i mbropa kjo politike Balkonit, apo pëtën? Pa. Kurti nuk e ko letë për të të me pru vendimet shtira që dikujna i pëlqen kur gjithë populli nuk kanë me qenë të knoqën për asgjë, sepse të na shqiptort, as një qeveri, as një politikan, nuk ka egzistu prej që mohët men, që fulum shqip, nuk ka egzistu që krejt populli ju në konën të knoqën me të. Se na vetë e kem natyrën asisui që na nuk knoqën me gjitha. Na dojmë krejt mi morë, po nuk dojmë me kontribu, nuk dojmë mu mundu, nuk dojmë me prit. Na kem qef më na i servu ato neve në pjot për para, edhe me dhonja pa shojrin e mërëm. Kjo nuk o, kjo u dosht, mas por i gabimet ka ndodhë në fillim me njëherët 99-ën e këndej, që Kosova ka pranu me hi në diskutime dialog me Serbin, me agresurin. Serbia, çdo luft e ka hup, që mohët men, çdo luft e ka hup Serbia, por në po që ka fitue. Luftën e por, Shqipria i ka pështu shumë ushtor sërbë në për teritorin e Shqipri që kanë kalu me shkue në Greqi. Kur kun nuk jën përmen ato, kur kun nuk ka posun kontrota që ti, une po të ndihmoj, po une po lypi diçka prej teje nesër. Edhe gjithë ka fitu sërbi politik kundër shqiptorit. Sepse na nuk dim qa dojmë. Edhe tjetra është luart, shumë, edhe tjetra është, cila, se tashun e tu munu me full shpejt edhe ta ne po mshtjelën krejt. Kjo pun është ndërlikume, une me kom për veti, e kisha ledzu si kur në Rambuje, që në Rambuje nuk kanë fitu e shqiptort, apo kuptën, në Rambuje na foka që sërbet nuk e kanë nënshkru Rambujen, me pas nënshkru sërbet Rambujen, krejt kish morë fund, s'kish po sulmet natës në Kosovë dhe i sërbet. Afrim, e njëta gjë po këtë që duhet të ndohë edhe me dështimin e pale sërbet në nënshkrim të marveshës. Për të pasur ndoshta ndonjë gjë e cila mund të na favorizojë në këtë dialog. Falënderoj shumë për telefonatën dhe për vendimin tuaj. Një ditë të mbarë për ngjësë të hershme. Faleminderit. Faleminderit, kalofshi të mirë. Ishim pra me afrimin nga Amerika, ndërkaq që nga Ohri na vin informacione. Atje ka filluar takimi i vuçishit me Josep Borrell. Presidenti sërb ka takuar në orë shefin e diplomacisë evropiane, Josep Borrell, të dërgurin special të BE-s për dialog Miroslav Lajçak. Takimi dy palësh po mbahet në villën Biljana, ndërsa me pas Borrell dhe Lajçak do takohen edhe me kryeministrin e Kosovës Albin Kurti.
pra këto janë informacionet e rallës, por e kemi edhe një informacion interesant që është kryetari i Bashkimit Demokratik për Integrim, Ali Ahmeti, ka thënë se në rast se Kosova dhe Serbia arrin marrëveshje, sot në orë kjo do të cilësohet edhe si vendosja e armërisë së shqiptarëve dhe rajonit. Ky është deklarimi i fundit nga Ohri, nga kryetari BDI-s Ali Ahmeti. Kalojmë te linja radhës. Alo, përshëndetje. Përshëndetje edhe për juve, hyzerin nga Austria, zotë Lart. Hajde, hyzer, mirë se erdhe. Si e sot? Mirë se gjeta, mirë falënderit, një ditë me diell. Me stogu që anën shoqëri me juve, me lojme të mira për nipin e juaj, për fitimin e çmimit Big Brother, nip Gjurakoci, ha? Po, nipi i Gjurakocit, kush ka i stresi i fiton pra çmimin e parë të Big Brother. Dalim të Big Brother me Ohër, çka po ndodh atje? Dhe të gjitha media pothuajse e ngrohin këtë atmosferë dhe po na japin një impulsivitet edhe një motiv ne shqiptarëve në Kosovë këtu për avancimin në këtë pjesën e dialogut dhe pjesën e marrëveshjes që kemi vendosur ta lëshkruajmë. Tani me barra mbetet dhe përgjithësia mbetet mbi Serbi. Qore këto tash kë që organizua kë organizim nuhër për marrëveshje, domthonë Serbi, Kosovë, kjo kanë punue shumë aleatorën për me orë dekretit sot. Por sot orë një fjallë popullore, një verë ku ka dreza shumë me rekrueshën e vogël. Qka do me thonë këto? Këtu ju në bodo do kardime, do marrëveshje kanë mu bo këto, po këtu vetëm ka fillu e për me fillu procesin me tutje, vazhdanë. Na jemi, nuk mujmi me konë i barabart me Serbinë në tavolin, kur Serbia e konë kushtetut, Kosovën e konë pjesë Serbisë. Tani me rizere kemi një situatë të re, është plani evropian në tavolinë dhe dialogut. Ajo është duke u diskutuar për pranim, dhe për në nëshkrim, si plan bazë. Plani evropian këta nuk kanë dosh me shkue te mas teme, suko që në shkue që 10 vite. Ta për dojnë njët dëmoni marveshjet për gjithshme, e tani me shtjellu ato pikat ka daldole. E neve që ato pikat ku shtjelluen, tani që atërë ne shumë ku këna gabu, ku s'këna gabu e. Këtu dëmoni për dojmë një gjuhë hisyve, edhe poplit Kosovës, edhe poplit Serbis, një marveshje për bujmit për gjithshme, dëmoni ato pikat nene që ka përmbanën të nuk përkaldzojnë. Këtu do me thonë, dekterti që ta është u konë asocioni, zajetnica e famshme, u konë bisedime, ta shuhi edhe manastiret kishat. Dhe më honë, unë vetëm një për pushtet që 599 Serbia, Serbë të në Kosovë, në qëse nuk e ka tonken Serbë para dere dhe të policis, aj nuk ka pushtet bëllshëm, nuk është i knoqën, e ato zdo të amrin kur. Dhe më honë, unë e shëma brengë është, sot kishat Serbë manastiret, se so asocioni. Se asocioni e ka një shemë një kanal informativa, apo një borim e ka me qeverin e Kosovës, ka me komunikue për këtu marveshe që ka do të bëtë. Dersa kishe e ka direkt me Beograd. Dhe mund kjo është edhe me keqe. Më këthuj në fjallin popullore ku në gjina Stradinit, po vendosë me manastina me kisha. Po, ju do të thëtë për është një rezik, dhe kush me ndoni që e soli, këto Albin Kurdi? Qëre, kjo usil, kjo nuk është asë Albin Kurtit, asë qeverisë e maeshme, po këtu është politike e Serbisë që i bën këtu. Vetëm një, ju e dini mirë na, kur ishte kjo Albin Kurtit në pozitë, sa bëjke rëtullimin e Oleksit, gjipave këtu, këta mëndaj ke marrë pozicioni, por e Oleksit mëndë mjë vazhdu mandatë, kuj dalë ke rëtullaj, ke dëmarveshja, i bëjke me ta, dë gjipa dhe vazhdojke. E Oleksit sot e përgdhejnë. Kjo dhe mon ma shumë për dhe për shtetit se so shtetit. Pse? Kjo atëherë e letë për në hype kryeministër. Kryeministër është i Kosovës, edhe ata që kanë votuar dhe që se kanë votuar. Kjo dhe mon kur të hype të kryeministër, o dhe që i Kosovës, ti për dhe që poplin mo partin të me lonë onash. Po qka nëse del e kundër të aksaj që ju e thoni nga takimi i Ohrit? Qërën, qovë se del, unë e do t'i kërkoj folje këtë poplin të Kosovës. Unë do të vina edhe do të apërdejnë kryeministri Kosovës. Jënë qovë se sot jështë në pushtet kryeministri jënë, si del për pushtetit se në gjatë kryeministri jënë. Ju disi më shumë për i besoni presidentit sërbë sësa kryeministri tonë, juzër.
Qore, une nuk pe besej ato, une nek ju e dini mirë, tash për fat keq, katër qeveri i ka rëzue që ky presidenti Serbis. Pse këta e kanë drelin, këta jenë të pregadit, këta jenë të jetë, dhe vetëm e këqyre të barabartë, presidenti Serbis fluturon me aeroplan, qeveri shtetit tina, Beograd ohër, kryeministri jo në askemi, as aeroplan, askemi helikopter, askemi kur që të me shku me makina. Me makina rjetit toksor është i rrezikuar. Po, ne dim që Kurti nuk ka vënë shumë premtime dhe nuk na ka mbajt shumë me fjalë të mira rreth këtij dialogu për pas kur ka qenë në opozit. Por sot thot që është shumë optimist dhe thot që do ta mbroj më të mirë e mundshme për Kosovën përmes takimit të Ohrit. Pra që e tregon një farë motivimi edhe të vetë Kurtit, kur thot jam optimist dhe i vëmendshëm që do ta bëj më të mirën për Kosovën. Qore, na apo thëmi këto, kush e ka organizu këtë të bëjmë, dhe mund këtë nëhër, e ka organizu bashkimi e vërani shtetë bashkumet Amerikës. Asu ke ka organizu e vëqisi as Kurti, as njoni. Pa. Këtu jënë, këtu dhe mund, këta është për mjë gjuë, hi poplë, dy partë qeverit, këtu përbojme një marveshet përgjishme, po marvetja përgjithme na nuk e dimi që ato pika çka përfasojnë. Çka që ato pika përfasojnë? Manastiret, se qëre të ashtë kur thua ti për asocion. Unë veç për da unë një shembol ma konkret. Asocion një komunave sërbe, Graçanica është via erore 5 km e ka me Prishtinë. Ndërsa sot aja pelut komunën e Fushësos, po dho të rritër se ju kanë rritë numri banorve shqiptarë dhe mund që nesra mund e hupe dhe pushtetin Graçanica. Sot kemi në popull që ato komuna nuk i jasë pushtet. Po. Fatë ke pjesën veriore e kanë spastruhe, e kanë pastruhe me shqiptarë. Mirë, falenderoj shumë Yzer për telefonatën dhe mendimin tuaj. Faleminderit edhe juve, kalofshin një ditë mirë, e miru dhe gjofshëm në emisionet e ardhshme. Faleminderoj shumë, ishim me Yzer nga Austria. Kryeministër, a pritet zhvillime pozitive? Kurti thot gjithçysh. Pra kja është përgjigja e Kurtit. Po në Graçanic, në Mitrovic, e në çdo zonë ku ka komunitet serb, aty ka edhe flamuj të Serbis. Po Kurti sa ishte në pushtet, nuk i ka vendosur ata flamuj dhe nuk i ka lejuar. Po ku ishin pushtetet e kaluara dhe ku ishin institucionet përkatëse të Republikës së Kosovës që lejuan pra të valvojnë flamuj të një shteti tjetër midis Kosove, që është gjëja më të mërshme që mund të ketë parë dikush në një vend. A pra flamuj të shumë në zonat sërbe, në Graçanic, në Çaglavic, në Mitrovic, e në çdo vend ku ka komunitet sërb. Alo, përshëndetje. O, përshëndetje. Mirë se edhe kush paraqitet? Besi këtu në telefon ju përshëndes. Besi si e sot? Këtë ditë mirë me djelë, pra në verë. Hajde isha Allah e bëzoti verë, fejtja e Abdullahoti, ku ishte në proces zëllër. Isha Allah së të Albin Kurti e ka bëzoti verë, se faqja zezë bëhet pastaj. Aj që thëj kësë bë me lujtë me zjarë me ujë edhe me kështu, a? Mirë, cili është mendimi besit për takimin e sotëm në Ohër? A do të ketë marveshje Kosovë-Serbi në takimin negocius trilateral në Macedoninë e Veriut? Allah, për besë, po mdoko që është një luftë e madhe mes fuqive botnore, perëndimi po donë me arrit një marveshje me kjallëzu botës që në këtë pjesë, pra në Kosovë, në Balkan, janë ata shefa, Rusia në anën tjetër po e frikson Serbinë mos me pranu, edhe ta shofmi, këtu në varët këtë pi, sa Serbia është në gjendje me pranu, këtu zvarët gjopi Kosovës, Kosovën qysh dush të shantazhojnë, qka dojnë, mund mi bo, edhe unë nuk kom shpresë, nuk kom shpresë, besoj që Vučiči s'ka guxim e pranum sot kur gjatje. Po, është hap favorizus për Kosovën nëse nuk e pranon Vučiči që marveshjen, për dhe i sa pala Kosovare ka shprehur disponimin për nënshkrimin. Po, Kosova është në rrugë duhur, e ka njerën e duhur aty, pa korruptum, pa shantazhum, asë nuk mund është mi thonë nënshkruje se qëtimin në burg, asë nënshkruje se ste të blena me pare, se asë njona nuk e bën, po është problem. është problem se Serbia nuk guxon me pranu, sidomos në sot, kur Rusia është kaq agresive, ju e pa dje, do me thonë presidentin e Rusisë si kanë shpallë fletares në tërkomtar, do me thonë presidentit të superfuqisë dytë botnore,
këtu është një lojë e madhe kaluhet, edhe amerikanët janë implikuar shumë, domethënë Escobar është aty në ofër sot, edhe ai direkt prej State Departamentit. Shpresë nuk kam. Pa. Shpresë nuk kam. Ta shofmi që shpe përmbyllin. Po, është reagimi i Jens Stoltenberg, sekretari të NATO-s, i cili ka thënë sot se pret konstruktivitet nga kryeministri i Kosovës, Albin Kurti dhe presidenti i Serbisë Aleksandar Vučić nga takimi i orëve të Macedonisë së Veriut. Unë mendoj që sot vendoset a do të ketë paqe në Ballkan apo do të ketë luftë. Sepse pjesa veriore e Kosovës nuk është u kontrollu që 20 vjetë, as prej Serbisë, as prej Kosovës. Do më thonë, është një teritor që askush nuk mundet aty, me thonë, unë jam këtu. Po sot do vendoset a do të ketë paqe, a do të ketë konflikt, ju me mendoni. Unë mendoj që do të vendoset sepse ka ardhë më fundi. Ja ka me marrë veriun e Kosovës Serbia, ja kemi me marrë na. Serbia nuk po pranon me na i dhonë, nas po pranojnë na mi a dhonë, kështu që sot ka mu vendosë. Unë besoj që pa luftë nuk mundet aja pjesë as me u këthy Kosovës as Serbisë. E po që një është disponimi? Në tërkomtartë, po tutin që këtë kërset lufta në veri, përfshjet këtë Balkani, se në këtë Balkani ka shqiptar. Nuk mujnë shqiptar të Macedonisë me këshyrë seri këtë hina në luft me Serbien. Pa. Asë ata të Preshevës, për që ato është interesimi shumë i madhë sot me arrit një marveshje. Shumë i madhë, ju Preshevë në falë interesimi ka. E shojmë këtë Evropa, këtë bota është me sy nga pavri. Këtë Evropa, këtë bota janë të koncentrum që aty unë për shofë që shto që kam u vendos, a do të ketë pache, a do të ketë luvë në Balkan. Bile edhe Borel ka thënë se sy të besë dhe Balkanit përëndimor janë me ohër sot. Kështu të shefi i diplomacisë e bashkimit e Europian. Rusia është e interesume me hapë edhe një konflikt dikon, ku do që mundet, për shemë në Balkan ishë kumë perfekt për Rusin. Përëndimi nuk përëndon këtë konflikt, ta shofëmi sot kush është ma i fort. Pa. Në besoj kështu. Besi, falendej shumë për telefonatën, një ditë e marë për ju. Dhe të mirë. Tundung, ishim me Besim për të galuar tutje, edhe tek deklarimi i Kurtit që thot, liçeni i orit është liçen tektonik, mirë për shvendi qetë dhe i bukur, si që përshini dhe ju vetë, që jeni këtu jam optimist e i vëmëndshëm, dhe do të bëjmë të miren për Republikën e Kosovës. Kushtë të turqmerin, sovranitetin, integritetin territorial, interesin publik dhe të popullit për të gjithë qytetarët pa dallim, sepse unë jam kryeministër i Republikës së Kosovës, ka thënë kryeministri Kurti. Alo, përshëndetje. Alo, përshëndetje, mirë se u gjej, Maliç Gashi. Mirë se erdhe, Maliç, po si je sot? Mirë se u gjej, mirë. Me pritje, që po bëhat, që po... Kështu ka deklaruar kryeministri, jam optimist dhe i vëmendshëm, do të bëjmë të mirën për Kosovën, sepse unë jam kryeministër i Republikës së Kosovës dhe jam për të përfaqësuar kushtetueshmërinë, sovranitetin, integritetin territorial, interesin publik të popullit të Kosovës. Me këtë fotografi nga liçeni i orit, që është shumë i qetë, edhe kryeministri dhe disi ja ka rritur adrenalinën motivuese kryeministrit. Mirë shumë. Shpresojmë tjetë ashtu. Pse do të thonë se po i besim çka po thotë kryeministri, jo? Po jo ky kryeministër, po thuja asja. Jo vetëm te ky, po thuja te asnia. Se me fjalë jem shumë patriot, jem shumë të mëllaj, kurse në vepra gjithmonë po dalim të vëcër. Në vepra po dalim të vëcër. Mirë po, është një thonje, luartë populore, ku të regojnë dreza shumë me rekrojshën e vogël, ose shportën e vogël. Po më duket e njëjta ka me ndodhë edhe në ditën e sodit. Me qenë se nuk është fjalla për dreza sot, këtu fjalla nga gjithë në Botë dhe Evropa, që flasim për diçka të mirë që përvjen në planin evropiani, cili mund të ketë edhe në nëshkrimin dhe thjesht normalizimin e marrëdhënieve të dyja vendeve. Serbisë dhe Kosovës që kërkohet nga të dyja taboret, nga qytetarët e tyre, jo nga politikanët. Po simbolika luart nuk ka marrë puna e drejtësav. Simbolika është emni i dreza, kurse simbolika është këtë dikun tjetër. Gjithmonë kje fjallë nuk ka me të punë drezava për të qëshijav, apo të bëjlijav.
Por kamet për punë të mëdha, ku on fol shumë, më sprit shumë. Kjo është thënie popullore mia vjeçare. Nuk e kum zbuluar. Por është vërtetuar që është kështu. Sa i përket këtij takimi të sodit, shpresoj të jetë mirë, por këtu nuk ka tjetër sen post një dakordim. Nën shkrim s'ka me pas. Këto hanë bën qartë edhe prej Escobarit. E të gjitha. Mirë po, sa do të jetë ai parafrim, edhe sa do të kuptohen për implementimin e rrëfysit të si mu zgjell dinamika, është diçka tjetër. Këtu është aja themra Akilit është qitu. A do të pajtohen që me dinamikën e shpejtume të zgjillet ky problem. Unë jam shumë skeptik. Se janë të lujt në kartën e njëni tjetërit. Nuk mujmë na me lujt në kartën e Serbisë, a do të nënshkruj Serbia, po nuk do të nënshkruj. Ne duhet të kem elaboratin ton, edhe kushtet tona. Nuk na intereson, a do të nënshkruj, a do të nënshkruj Serbia. Se në fund të mram, ne japëm përgjegjësi për vetë vetën, aja jep për vetë vetën. Mirë, po ne po humbëm kohë në disa gjana që ka nuk është. Edhe mu po vjen shumë që di pse Kurti nuk i morë disa njerës diasporës aty në bisedime që po janë shumë thukt. Po vjen që di, shumë njëmë të ju prek, pse nuk i ka marë disa njerës. Të lamë në këtë sen historike, ka ba, ka tha, ka la, leni këtu. Sët është 18 marsi ditë e shtune. 18 marsi i vitit kaluar nuk përsëritet. Ka shkuaj. Ne duhet mirëm për para, që sa herë jam të e thonë dhe jam mjëtar i tardhmes. Nuk jam mjëtar i të kaluarës. Nuk e harroj për jetë gabimin e dikujt që ka bën të kaluar, por nuk mirëna me ta. Nuk mirëna. Ju lutem të mirëm me të ardhmen. Pse nuk është edhe një opozitar në delegacionin tonë? Simbolik tjetë minimumi. Simbolik. Mështë merë pjesë në bisedimit të vetëm tash në delegacionin. Pse ne kemi natin shumë të malë. Ne kemi natin shumë të malë. Edhe pra ata sy nuk i marrëm. Edhe ata tjertë me paskon nuk i këshin marrë Albin Kurtin. Jem shumë i bindun. Si kur kë nuk i merë ata, edhe ata nuk ishin me marrë këta. Këtu jem të i qaluna, këtu jem të i gabu. Për arsye se çështja Kosovës nuk është vetëm dorën e Kosovës. Çdo njani duhet ta kuptoj, nuk është çështja jon vetëm dorën tonë. Ne duhet të ofrojmë çdo mundësi të një miku që të na ndihmoj se nuk është në dorën tonë. Serbia është më e fortë në këtë aspekt. Ma e fort është, se e ka fuqin me destabilizu. E ka fuqin me destabilizu, nuk është të e përgdhel Evropa. Por është të e ofru për një mënyrë që mos me pas konflikte. është hazër konfliktin Bosnje. Në Kosovë nuk po flasë. Këtu është vetëm fitili i mungon. Peshofëm. Dhe atër normal, ai që ka fuqimat madhe me destabilizu venin, duhet më marë pak ma me ma shumë konsiderat. Dhe këtu janë disa gjana që unë nuk pres prej këti takimi ku me ditë qka. Nuk pres për arsy, unë pres dashë zotit të akordohen po cila është për planin e implementimit. Si pas deje, Malic, me prit apo mos me prit diçka? Shiqa, është një problem shumë akut. A ma mirë me prit një vitë apo me luftu një orë, cila është? Unë me ndoj ma mirë një vit me prit se me luftu një orë. Për arsye se si kur ti shko për krahja për me luftu, atër kësha thahim luft, për nuk është të natë e teta.
Ju lutëm, nuk është e natë e teta që na përkrahin me një luft. Po, jo, mërë po ti nuk mundesh me garantu do të thotë që mund të bësh një luft dhe mund të kesh ndime në aliatve, sepse ata të kanë qëlluar njëherë me forca tona të ushtrisin në Kosovë. Po, po, nuk e kemi atë kapacitet dhe atë fushise me njës luft gjdo herë. Ato së një bënë Amerika i janë Kosova. Po, këto e këpat e ta thash. Ne nuk muj me fillu konflikt. Ne duhet me ullë konflikt, për me mujt me hin hatër me bashkësin ndërkombëtare. Ne duhet me ullë, kurse të natë të tjetër ne kem nëzit konflikt për me hin hatër me ta. A u këmëtën, është, sot është e kunder të natë të tjetës. Nuk e kem atë fuqia të përkrahje. Për atë arsy duhet me ka shumë të vëmendshëm, shumë të vëmendshëm se shka po veproj. Jo vetëm Kurti, çdo pjestar i shëshris, i kombi tonë duhet me ka shumë i vëmendshëm që ka pëdën. Se on pinë dhe gjëj, mi këput dialogu. Nuk këput e dialogu, kur të këput e dialogu, atë është hum bja jonë. Jam i bindun, mës me hinë dialogu, na, është hum bja jonë. Na ma mirë me hinë që unë e pajtoj për këta, e mës me këput. Për arsuj se dialogu, në basë të konflikti është dialogu. Mendojnë ta që nesër nuk ka më ullë Rusia me Ukrajinën, jam shumë i bindën që kanë më ullë në tavolini. A jënë të i luftu që një vetë e sa. Se ma zdo konflikti është dialogu. Edhe ne, kem pas konfliktin, në ka zgjatë dialogu, është shumë e vërtet, për nuk kem pas mundësi tjera me këput. Se kur ta këput, izolohësh. Sikur që jemi t'izolu. Nuk pepranojmë na se na jem shumë t'izolum, ndesh ekonomikisht, ndesh për levizit lirë. Edhe përveç atyne që ne kem dha konseksione. Këtu është problemi që nas kem ditë mi shfrytzu. Dje ka qenë Albini kunder, sëd është Lumiri kunder. Këtu nuk shkoj. Na do t'mu bo bashkë. Na do t'mu bo bashkë. Dy parë do t'me dha kontributë. Për mua fru, jo me anashkallu tjetërin, jo me anashkallu, për mi ofru të amon si vlau, se ne po mirëm ka tha Albini kështu ka bo, për në krejtë në regull janë, aja ka ikë, aja ko, të lutem sëd ofrov me njani tjetërin, ju lutem, se ne po mirëm ma shumë e të kalumen, x njeri e qunë shqiptarin sërë, Moni mërë. Atër këse nejti Albin Kurti me Ali Ahmetin, që ose Ali Ahmetin është Serb? Për çka? Atër ko ka dhe ky Serb? Nuk udzojmë këtë gjona mi vepru. Nuk udzojmë mi full. Se le mi vepru që hiq. Se atër dalën degeneru. Se këto gjona i ngoj njerës. Edhe të këta nuk jenë nërveti kërkun shka minimun e këtina. Për çka? Kur këta s'munjë më marë nër veti vesh. Ju lutëm. Më falë që e mora kitë shambull për nuk është e mirë. Ju si pas gjithasaj, më ndoni që asgjë nuk do të sjellë të re sot takimi i Ohrit. Nuk ka me pas në nshkrim, nuk ka me pas diska spektakulare, unë e besoj që ka me pas vetëm një dakordim, gojarisht, që për me mujt me vazhdu dialogu, për normalizim... është i dërguar i shtetëve të bashkuarat e Amerikës për Balkanin për ndimor Gabriel Escobar që përshëndën e Ohrë, prej nga foli edhe për takimin e Ohrit atje që do të bëhatë dhe ka filluar të mbatë. Escobar pra do të marë pjesë në takimin e Ohrit, ndërmjet kryeministit e Kosovës Kurtit dhe presidentit Vučić, ndërkash ndërmjetësusi i takimit Kurti Vučić, pra është kryesor shefi i politikës i jashtëm të bashkimit Evropian, Josep Borrell, i dërguar i posaçëm i BE-s për dialogën në Kosovë-Serbi, Miroslav Lajçak. Ju mendoni se do të ketë rol Amerika përmes Gabriel Escobarit aty, dhe do t'i bin palët Amerika, që t'i bëjtë të kënaqshme pikërisht për të normalizuar marrëdhëniet, që të vinë deri te nënshkrimi kësaj marrëveshje? Ka me tentu, se edhe Blinken, edhe Shtotelov, cili ke, edhe Escobar, tanë janë nanën tonë një mënyrë, jo plëtsisht.
një mënyrë, nuk janë plotësisht në anën tonë. Por, ata e thash kurt Shqip Eskobarit. Investimin që e kemë banë Kosovë, nuk keme leju më zhbanë. Pra me ka thonë, kush e kanë dëgju. Se ai nuk ta thëtë direkt. Por e tha, investimin që e kemë banë Kosovë, nuk lejoj më zhbanë. Kjo është një përkrahje shumë e madhe. Kjo është një përkrahje shumë e madhe. Por, sa do të është në gjendje se edhe Skobari po lyp me bashkëpunun me Zveti. A është e vërtit? Pa. Edhe ambasadori Amerikan Prishtin po lyp bashkëpunim me Zveti. A janë të dërë... Kurse ne nuk dim me bashkëpunun. E me vëqis veç për mja bo Aminin marveshës të vendosur në tavullin nga në dërkumtarë dhe Amerikanët që është marveshja planit Europian. A janë të dy vetë se duhet të me thonë po, duhet të nënshkruajnë. Dhe do të nënshkruajnë. Po, duhet të nënshkruajnë me nuk e nënshkruajnë. Po, a është... Këto është problemi. Që e... Kjo është vetëm një loj. Kjo është një loj me ndërkomtarët. Por më së harrojnë një luartë. Ndërkomtarët, në fund më ramë dinë që është ne dinë që me thonë ësët një. Hecë këtu, su kur që është një thanje populore për janës tonë, a për kënë gjylistane na pëdihet. A me kuptën? Ata din me të thanë dhe këta. Ata din me të thanë dhe këta. Por jënë të ju munu me në lanë nërën në. Jënë të ju munu me në lanë nërën në. Të ju të një mu, por ti e ki. Ti e bane. Fajnë shumë manës, ka që këshim gonë. Fajnë dhe të për jush. Fajnë dhe të për jush. Mirë. A, bima doj, bre. O, djemë, bima qiftelin. Ta kalli pak. Ej, jemi prapë në program, jemi prapë në diskutim, jemi prapë duke kërkuar edhe mendimet e juaja. Takimi i orit. A, do të ketë marveshje Kosovë-Serbisët dhe si e komentoni ju? Deklaratën në reagimin e kryeministit Kurti që a i thotë se është optimist dhe i vëmendshëm që do të bëjmë të mirën e mundshme për Kosovën. Cila është përgjigja juaj? Alo, mirëserve. Alo, mirë dita, përshëndetje ndëluar, Luart, për ju, stafin të u edhe ata të cilë meritojnë kujtimi për i Bruxelles. Mirëserve, kujtëm, si e sot? Mirëse, mirë, përgjësi, mirë, faleminderit, mirë. Që atë e kryte kemi gjithë këthim ka ori, mendjen, po presim se që ka po bohat. Po ndoshta me pakon më ofër aty, kishim ujtë me ndimu me shumë delegacionë shpesuar, ku të nga kishim pikërisht për shto vëthën, na i urojmë shëndet e punë të barë delegacionit tonë e kryeministrit, edhe absolutisht, amo bash hiq absolutisht nuk ka nevoj kryeministrit që dikush që përthët kopolla, prala me kopolla me pasjen dikush për i mërgatës, ka këshiltarët e vetaj, ka diturin e vetë, ka diapazonin e vetë, është në rrjedhë, po komunikon me perendimin pandreprej, mbrom vërën me qëretin, me këshiltarin special, me këshiltarin e sigurisë kontarë e shtetëve të bashkuarat Amerikës, e kemi fakturin ndërkomtarë brenda, ka ministrën e, ka zonin ndërnika Gërvolla, ka presidentën, ka s'ka nevoj për neve me që nësë në një, dhe e dyta, ne e përkrahim moralisht, e ndihmojmë, ne së të revotojmë, për sa të qëndrojnë kështu kundër Serbisë, bravo i qoftë. Në një dhe në në dë, e du me bo dhe në vetë edhe një shpjegim të vogël që asë në vitin 1999 mja përkujtu të kopalazive komunista, bandit marxista, leninita, o e përkujtu se asë në vitin 99, na nuk jem ata asë në ndët e nishën, asë në ndët e nëndën që kemi doshë luft dhe kemi fillu luftën, për jënë barbarët e karpateve që e ka njësë luftën duke botë e rërë e gjenocit. Lasë kemi fillu, na jemi faktur pace, dhe stabilitet, jemi faktur stabiliteti edhe pro perëndimor. Ndërsa edhe pse s'kemi, se nuk kemi një fuqie jashtë zakonshme e fort ekonomike, politike, juridike, diplomatike, edhe pse s'kemi ato me bërthamore këtu, jemi boll, kemi aqë sa që jemi një faktur që kur du më jashti që britin, jashti më dokën rrumullak këtë balkonit edhe. Për që ta faktorin ndërkomtar me erët me ne, se nuk jem kalojnë më me lujt me neve dhe nuk jem ka në tojmë në për ujnat në dyta me trathit bashkë. Bashkë me trathit me shkutu në tu, pre kanë po njerëzit. Për këta rësye,
pikërisht për këtë arsye se po përsëritemi, janë tavolinë 15 modele, 16 modele, lloje të ndryshme të cilat kombinuar me zveti për një marrëveshje ndërkombëtare për pakicat në Kosovë. Në një, nuk është më ajo urdhënë zbatuese skeqore që ato tise se tashimet në dy, por janë, këto janë, nuk janë koncesione, s'thuat koncesione, po janë, është një zhdërvjeltësi dhe këthjeltësi e fakturit ndërkombëtar, ndërsa unë e quaj shumë të favorshëm momentin për neve, kur mbroma po dje u lajmëru edhe aktpadia, padia penale ndërkombëtare kundër Putinit, çka shumë e dobëson fakturin serb. Kur llogariteni, shumë shpejt kanë me i po njerëzit, ishtë më zbrengusin, nuk e di u nashkën edhe 6 muja dhe 2 vjetë, kanë me i po bashkat je këta misët që kanë doshtë në ndryshu kufit e Evropës, bashkat je në hapë. E kje, ku kanë gurë dhe i pori Miloševiqi, edhe këta Šešelji ku shkoj aty e, do t'i bashkuhet edhe Vučića, tu ishtë gojnë një Moskini, do t'vi dita edhe Putini, edhe kjo argoti t'yne që është kjo që fletë Shqipi brojë, se ishtë gojnë një Moskini. Po, cili është mendimi i kujtimit? Kur ti optimist parasitet nga ori, nështë ta ka reaksuar edhe diqeni i ori, edhe unë që po ju shpjegoj se i kom ledzu më omë gjitha edhe reagimit e ndërkomtarve për i asë dejnëzhe. Unë jam optimist i motun, i arsyshën, që në qovë se është buhë të embushur në të njësë, unë e shëtë të embushur, ju të zbast. Për arsyje se, dhe të kuptore të mirë, u arrit dalimi Balkanit hapur një Serboslavisë e re të ndalit, u arrit cëptimi i Kosovës të ndalit, ridefinim, u arrit që të hiqet nga dora komunikimi për çështjen e Kosovës e klyshit të Vučićit edhe të Moskës e Diramës. Ju hoqë nga dora. Nuk është mirë me fjalë të tila, kujtim të ju drejtojnë figurave publike dhe njerëzve të cilët janë shqiptarë. Për i valoj, për i sështë a i shqiptarë hitës. Për jo, nuk është vendi dhe nuk është koha që ne të fuzim përqarë, sepse me ljuf për kemi me... Bërë sështë ke përqarëmje, kjo është një aukëtjel njerëzve krytëve, o luar të ndërum, kjo me i thonë njerëzve që një sytë e hapë një beshë, që ajo është anti-shqiptarë. Ta përfaqësën të flamurin komtarë, ku që zi? Bësë është ku gjokjo që ka përfaqën a i fosin në zinë, si që tina. Ju ka morë këtë... Po se këmë zelë në kujtim, e ka zelë populli tish, e ka zelë populli shqiptarë, se këmë prunë ato kriministrë atje. Asti... Gjoni, une më ka... Ata letamojnë edhe 30 vjetë për vetje, let i vje dhe let i obo me drogë, let punë me rësët bojë që ka dhëtë që në ka e mojnë, a për neve së ka na duhet. Na kemi udhëtësin tonë që na udhëtës dhe e rikur të abimnusim na mu bashku me Shqipëni. Se kemi lafin e Diramës kujtim, kemi lafin e politikanëve tonë, e kom lafin se na ka bo shumë dëmë. Kemi lafin të na bolme, për me umor me Shqipëni është... Na ka bo shumë dëmë, të mersisht dëmë na ka bo, në një dhe në ndy, në qëfë se, dhe gjëni, Vučići është... Si kura jo pyka me që kanë që është në mes, Vučići është i detyrum me vepru, nëse veprën dhe në nëshkrun, pranën, plonin euro-amerikan, se kjo është plan euro-amerikan e quët Franco-Gjerman, përshka këtë kontestit historik Gjermani-Fronë që kanë posë dhe luftës që kanë bo, unë e jam i bindun që de facto edhe de jure na ecim të shteti i plut i Kosovës, por ma shumë kam qudit si ka mundësi po quen tash disa analistët, disa je gjoja gazetore dhe thunë, po miren me qashtjen se sa para po i fiton Serbia në qofë se në nënshkru në planin 2.5, 2.7, 3 miliard dhe integrimit. Po në asë nuk i a japim brellartë ato para, asë nuk i a morim, asë nuk kemë që ka me bo, asë nuk kënë i thumë Evropës Amerikës, ndalja mos i a jep ato pare. Nuk është qashtje vire. Qashtja jo na me mri projektin tërë me zhvillu shtetin sot për sot jem ka plas, tash për tash në këta kufi qërë jemi njuft ndërkomtarisht nga gjukata ndërkomtare e drejtsis, e të vazhdojme integrimet,
Po e mu kyqe, për mi ma shumë kyqe është, njoja nga këto 5 vende, apo mos pengimin nga këto 5 vende të jabojnë Kosovës dhe hyrja në NATO. Kjo për mu është kyqe. Në qovë se mu, djemra me lezut, ikun që edhe Rumania veç hapta se ka, e ka deklaru në një familjë, që morë nuk ta blokoj procesin e vazhdimit të integrimeve të Kosovës në Evropë në një, spaja gjithashtu dhe se, të na është benefiti qëndror do të jetë në momentin kur të arrijet disi një paloj marveshje heshtur, apo e paheshtur e shkruar, apo e pa në shkruar, do të jetë se ky Boreli pikërisht ai i cili e ka fjallin kyqe në Spani, me që është vetë Spanjol, dhe thotë nuk ka zhidhje tjetër për të arrijet pos të qile të shtetit në Kosovës. Apo nuk e keni ditur, takimi i Kurti Vučić po mbahet me ish rezidencen verore të Josip Broz Titos me Ohrën. Ja pa e keni Istogu Channel që ja u dërgëm panin, aty ku po mbahet pra takimi në ish rezidencen verore të Josip Broz Titos me Ohrën. Kompleksi i vitëve, por edhe rrëndashkup Ohrën, si dhe i gjithë qyteti Ohrën, po sigurohet nga një numër i madh i pjesëmarrësve të policisë së Maqedonisë të Veriut në kohën kur është duke u mbajtur takimi atje. Vend turistik, vend ku janë delegacionet e huaja, vend pa këta tont me jush, por në fundin e fundit është edhe në tokë shqiptare, kam patur, Ohri është tokë shqiptare, është edhe është mirë, është që nuk ka shku halatu i vazhdo në për këtë qendrat e mdha. Ne të vazhdo e pak në dhe një dit let vinë edhe në Prizren, ishë më zdvënuhën, një dit let të përmbyllën edhe në Prizren, marveshjën e do të shtë edhe ka thënë se sot vendosët armëria e shqiptarve dhe rajonit. Pati një takim me kryeministrin Kurti, kryetari i Bashkimit Demokratik për Integrim, që bën pjesë në pushtetin e ndarë me Maqedoninë e Veriut. Po, në regullë është, në fakt është krejt e qartë, Olu Artinderum, është krejt e qartë që qashtja shqiptare në Evropë, në Balkan, varet 99.99% prej Kosovës. Po, dështoj qashtja Kosovës, kuku për shqiptarët. Po e që si shduhet, më barë, qashtja Kosovës, qështë shqiptarët në Balkan do të faktorizohen dhe të jenë qelik kyç për armërinë e kombituar në barë globin. Këtu nuk ka diskutim. Edhe pse të gjitha kryengritje gjatë historisë i ka bërë thuj se shqiptarët e Kosovës, kur thëmë të Kosovës e këtu përfshihet edhe Maqedonia. Shqiptarët e Maqedonisë, Ilirita e sot me e krejtë, plave, guci e krejtë është. I kanë bo shqiptarët, kërë ngritjet matë mëlaj, i ka bo kjo pjesë e Shqipnisë, dhe se është ngrit lamurin e vlurë. Edhe në shkrimet e udhë për shkryusve që bojnë udhë Gjermanë edhe Francesë shkryun shumë bukur thuhet. Mendja dhe lapsi ma shumë është në jukë të Shqipërisë, në tërsat dhe tarizmi, bujaria, burnia e kërnaria shqiptarë është në pjesën të tërë. Na do të arrim, Eluart, na do të arrim, nuk ka kush e këthen ma Kosovën prapa. Dhe gjoni, na e kemi fitu me vetë fakti, nuk unë pa thonë, ministër 7 shkurt më duket për kazinë. Na kemi fitu de facto dhe de jure me ndaljen e programit e planit për ndamjen, qëptimin e shkatrimin e Kosovës, me ndaljen asoj të hymë në Serboslavinë e rej, plus Shqipëria minus Kroacia, Slovenia, si pas projektit Serborus të Edirams, mëra në të shku me ta, na kemi fitu që i ndolë këtë projekte u gurzeza, redzeza, antishqiptare. Sëd, modalitetet që në ka kryuhe nuk janë që shokon për pora, nuk është që puna shkruje, mos në shkruje, bëdhëtur në kemi përpunu, janë 16 modele ku nuk të preket shtetësia dhe Republika e Kosovës, integriteti, sovraniteti dhe funksionaliteti i shtetit, au ka të garantojnë fuqit e mëdhët kurës, Amerikanë, Britanikë, Gjermanë, e Francesë, Italianë, Kanadesë, është kuinti, është krejt bota demokratike, dhe që amendojnë në jubre, po që amendojnë bërën përgjësi, po kule janë në reforca përëndimore, bota Amerika, Anglia, Gjermania, Franca, Kanada, Japonia, këtë ku Karpatët me fitu rëst këtu, kule janë ata me fitu anticivilizimi me një fjallë. Karpatë Rusë,
Kulina, e shini shka ka bëhet, beç shka ka bëhet në Ukrainë. A arriti dita që në fund fundit, dikush të pasasht ku gjo kjo pse e ka në shpallë padinë e Putinit, është, i veprimi jarë zakon që në politikë, diplomatikë e juridikë është, sepse ma i njerë nuk mundet me utu i qetë në përbot ka do të shkojnë për pos në Kinë, në Korenë e Veriut, në Siri, në Foset Zezët dhe në Belorusi, në vendet e veta. Kujko, për ndryshe ma nuk ka mund si jaj me utu i qetë, edhe e dinë që ka ka me gjithë. E din shumë mira, ose do t'a vrasin brenda ata fraksionet e veta, ose vjet dita kur të shkuaj sigur kryosh si Milosevici të shkuaj në atje. Edhe një lajmi i fundit nga Gabriel Escobar që qënë mesaj të për nga Ori. Si jemi të fokusuar tek në nënshkrimi, por jemi të fokusuar tek në finalizimi i marveshjes? Po... Natyrisht, natyrisht, jo në dy shtete jemi. Vetë modalitetet se në qëfar mënyre do të zbatohet. Në ndërtesin e qeverisë e Republikës e Serbisë në Beograd do të jetë qeveria Kosovës brenda e një këtu ndërkontarisht. Do të jetë përfaqësu si yni, qeverisë e Republikës Kosovës me stemën dhe flamujnë e vetë, do të jetë brenda në zyren e qeverisë e Republikës e Serbisë, brenda, ndërkomtarisht, me vullë të Amerikës edhe të krejtë botës përëndimore, edhe me qeljen rrugë nga 27 vendet të bashkimit evropian. Këtu, kjo është fitoria jurë, a kemi në punë pastaj, po kemi sot dush, se i kemi dëshkijet tonë që vëtosin shqipë sot dush. Në përshëndet, vetëm optimist edhe absolutisht nuk o më këti kishim hojnë atë edhe rrugosë, ka në prinë, unë isha prinë. Jemi një dit tjetër do të lasim për to, jemi një dit e cilat duhet t'i përkushtohet njerëzve të cilat janë atje në tavolinë e dialogut. Falendej shumë kujtim lushaj për paraqitjet. Do të kalojmë pa unë bërko edhe tek telefonat e radhës. Alo, përshëndetje. Luam, duj regjies, vesh një minutë që kryu si të folë mi ndërpresë. Nuk e kam jetë me zgapër, se për që temë ko folë edhe unë e shumë telefonë unë i qenera. Apo në vesh një minutë, dhe mësë më ndërprejë. Kështu? Urno, urno, shukri. Sajt për këtë diasporës, me dëvërtet, diaspora ka kontribu, mësë i numëraj, para lute, gjatë lute, mas lute. Që ke fjalla, që më shumë marrë dikon për diasporës, në regull. Me pas marrë dikon për diasporës Albini, ti edhe one këshmi kritiku, që më shumë marrë Azem Vlasin. Me pas marrë Azem Vlasin, që më shumë marrë dikon familjen Jasharaj. Me pas marrë familjen Jasharaj, që se mund dikon për Preshevës. Ata janë një kategori njerëzore, njerëz tonë, Preshevës. Ndë një akademik, shka pas nevoj me marrë për presheve, akademik, kënë akademika. Me pas marrë akademika, unë e ti kishë me kritiku. Me pas marrë opozitën, që mështë me marrë opozitën. Da kishë me thonë, pëse opozitën mështë me marrë për Albini kërën veti. Me pas marrë opozitën, e që kishë ndodhë? Për dëkë, lë dëkë, kishë thonë e din qka. Na nuk flashmi qka po folë Albini, për asociacione, për marveshe, ajo... o në nëshkru, po që voqesht të bojna përhajrë Republika Srpska, edhe fundit, drezat edhe qërshijat, po, drezat edhe qërshijat, Albini, si ka honë, shka thonë ka në mjetë e mosliju, kështu për përfundet, drezat edhe qërshijat, Hashimi dhe Isa i kanë ashi edhe i kanë honë, une përshëndes diasporën edhe krej shqiptarët e botës. Po, si e shini ju, si e shini ju këtë optimizm të kurdit, a do dozot Kurti, apo do të asil marveshen e finalizimit, si që për kërkonë Gabriel Escobar? Albini ka thonë, sa konë opozit, fjallën që ka thonë, të opishelu, ka thonë, unë e këme punu, këme kontribu për shtetë edhe për popullë, për neshe, me kushton edhe me jetë rrezik shmëria, edhe me jetë neshe, nuk do të deshton, nuk do të pranon, nuk do të hup Albini. Pra, në prill, majën men, në prill ose në maj kanë me shty tjetërën seancë, tjetërën takë. Për sot, s'ka kur gjo. A kryën të mërë, se i bënë në minutë e gjithë për loarë, që bënë për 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 për
pikrisht për të kundështuar asociacionin një etnik në Norvegji. Sot mbahet një protest nga komuniteti shqiptar atje, e cila pra ka organizuar një protest kundër asociacionit një etnik. Ne sigurisht do t'ja u bëjmë edhe të qartë për mes pamjeve që ishte ma lartë e keni qartë, nga dalë, ma poshtë, ajo. Ju lumë, po ju lumë, po mirë ata. Edhe adresen ku i ftojmë shqiptarët në Norvegji të shkojnë dhe t'i bashkohen në kësaj proteste e cila do të filloj nga ora 13 e ditës së sotme, në ditën kur po mbahet takimi i orit mes paljes kosovare dhe asaj serbe. Do të lidhemi sigurisht para protestes, apo në kohën e protestes, me Nakel Abdiun, i cili do të na sjellë detajet më interesante rreth organizimit. Pra, ku do shqiptarët po bashkohen ti kundërshtojnë marrëveshjet e domshme? Po, Luar, qëre, Norvegji, ma shumë kohë, norvegjez, mishtë albinit se shqiptarë. Pra ju lumë shqiptarëve Norvegjis pa atë protest, e unë e për ju përshëndes, pra hajde. Po, shukri fandej shumë, ishim me Red Kocerin, e përshëndesim për të galuar edhe tek një linje e radhës, ku e kemi edhe Vojislav Šešelj, i cili e ka mbështet Putinin dërsa rreth Kosovës, thot se Amerikanët do të menjanojnë Kurtin dhe do të sjellin Haradinajnë. Kështu ka thënë kreu i partisë radikale të Serbisë, Vojislav Šešelj, duke theksuar se Serbia duhet të marrë pjesë në bisedime dhe të ruaj vijën e kuqe, ndërkohë që Kurtin e ka quajtur komunist dhe nxënës të Adem Demaçit, duke qenë i bindur se Amerikanët do të menjanojnë Kurtin dhe me vend të tij do të sjellin Haradinajnë. Si pas ti më mira është që Serbia do të marrë pjesë në bisedimet me Kosovën dhe të insistoj në vijat e kuqe, ka thënë kreu i partisë radikale që nuk do asgjë shqiptare, Vojislav Šešelj, që unë e komenduar që këj ka bos disa vjetë që sësh më në mesin e serve në politikë, po këj qenë ka gjallë politikisht aty ku bëhet fjallë Kosova dhe armia e shqiptarve. Këta janë atate cilët duhet mirë në shqiptarët me ta. Alo, mirë se erdhe. Mirë dita. Mirë dita, kush paraqitet? Unë jam me Vludja prej Gjermanisë, Makolli Tahiri. Hajde Lule, si e, mirë se erdhe. Ja, me Vlude, me Vlude. A, me Vludja, me Vludja, me Vlude. Oh, njëherë kemi bisedu në afëra. E, po me Vlude, edhe në po harroj se i këmbodo vjetë. Jo, a ju hesë po harroni, vëlla, shumë mirë. Pa, me Vlude, cili është mendimi juaj, sa pritni në optimizmin që ka Kurti për marveshin sot që do të arrijet, që kërkon në finalizim Gabriel Escobar, jo me marveshje e këso gjona tjera? Lart, nuk di që ka të thëmë, unë nuk isha prit që të bëhet sot një marveshje, kur se se? Se pari duhet me i marë që të marveshje Kurti edhe njatë, një muj, ose dy muj, ose tre muj me i studiu mirë, me i ledzu, me bisedu me popullin, me gjithë neve. Se aty ka një prapavi, ose se nuk i besohet serbit, nuk i besohet shkovit, në asë një mënyrë. Asë e Skobarit, asë kush janë ata, lajqokat e ata, nuk duhet me nënshkru kurse se, edhe nëse është në favorin tonë. Se aty ka diçka që më shefën mbropa. Edhe pastaj... Për shambull, qka ju me ndoni që fshijet pas asaj marveshje, me Vlude? Une me ndoj që fshijet aty, prap ne do t'jemi dyqysh me Serbin t'lidhur, që ajo nuk duhet ma të merët tas të mendohet pas asoj që ka nga ka bos neve Serbia. Po, është gjallur gjithë politika radikale në Serbi, gjithandej ka zhi Kosove, duke e lënë presion edhe Aleksandr Vučić, e patëm e deklarim në fundit të Vojislav Šešelj, radikalit i cili nuk dënë asgjë shqiptare, dhe e kanë gjallë disi politikisht
edhe pjesa e dialogut dhe pjesa e takimit e Ohrit. Për, ne po duket që jemi ai agresori, Serbia sikur me qenë viktima, sikur me pas shku në Beograd dhe me i bo masakrat, une nuk po kuptoj. Prej njerëzve tanë, mas pari, edhe gjysa e popullit tanë janë diqysh sikur me Serbin, si pas mendimi tim. Ata çdo herë mendojnë se duhet Kurti të lëshoj pe, duhet kryhet kjo dialogu. Nuk ka nevoj mu kry dialogu, se prej Serbis nga kur gjë së përfitojnë. Edhe mu kry, edhe me na njoft, edhe kur gjë ajo nga ka mbyt, nga ka shkatru. Ajo gjyshin tim me ka vra, gjyshin tim me ka vra në rinin e ti, kalon 9.000 tima me gjyshin time, e kanë vran pik natës, se kanë qitë jashtë e kanë pushkatu. Edhe nuk gjyshja ime më ka tregu. Une shpesh herë mendoj edhe kum qajtë si fëmijë jëmë traumatizu, se si kam ujtë gjyshja ime me i rritë 9 fëmijë gjithë vogël, edhe me ta vëra burin dikush pa pik haku natën, me ta thirë hajde se kemi diçka me bisedu edhe me të vëra. Ato ne du të me mendu, jo veç që tash me mendu, na du të para 100 vjetët me mendu. Edhe ma me Serbin fun, edhe kisha pas dëshirë, që tha një anë i fare shumë mirë, dikush prej diasporës, tu merë mu Kurti aty, unë ja të regoj kur du të me nënshkru. Unë e kum pas raste, edhe në Kosovë, me prunat e mija, ka ndosh me mi marë, me mi bapë, nuk pranoj, që 3 vjetë jam diskutim me një prun të eme, me maru një ndërte, se kom një shpi para 50 vjetë me 2 dhoma në lojë spitalit, edhe nuk kum pranu. Edhe këtu në Gjermoni kum pas një rast, se më kanë thonë, për me marrë në shtetësi në Gjermanit, ti duhet me shku me marrë pasoshin e Serbis, pa. Me fshi, edhe me aqu 1.000 euro në Serbis që më ka mytë, edhe prap nuk ta jepke, as kur gjoj, këmë thonë jo, unë e këdhina prej shtepis, edhe në ambasadë Serbis nuk shkoj, edhe nuk kom shku, edhe i kom spjegu, i kom sqaru, i kom shkru ministrit të mbrendshëm, ja kom sqaru rastin, i kom thonë për një shkrujnë që shkit ma kanë shtunë dhe emrin tonë Tahiri, Tahiri, e kanë shkru me ta iri, na këna dosh me përmisu tani, na tha, jo, ka do ligji, s'mun është me marrë në shtetsin, pa shku me fshi në shtetsin e Serbis. Edhe këmë vendosi, këmë thonë, nuk shkoj edhe piku, dush, ka dush, edhe më ka hëmë, se ti ki ka që has për Serbini, këmë thonë, kam has, dhe thmija e mi kanë me pos has, se na ka shkatru. Edhe më ka thonë, se po shkojnë ata tjerë shqiptarë, po i marrin pasosh, aty këmë thonë, unë e jam unë, ata po tu dhe... Po, jemi dalim vetëm të takimi i sotëm. Pra, ju e shini dhe apo përpëtni finalizim të planit evropian. PDK pra po thonë që në kundë planit evropian, vetëm Ake dhe Ramush Ardinej e mbështesin planin evropian. Jo, unë nuk mirë nasë me Ake, nasë me Ramushin, nasë me ato, unë kur ka qenë me nënshkru asociacionin, kur ka qenë me nënshkru atë gjykatën speciale, krejt deputetve ju më hinë Facebook, ju më shkru, o, mos e vëtoni shqiptari, kom të qoj Ganes, asoj Blirta Deliut, Najt Hasanit, atyune, ju kom shkru, ju kom thonë për demarkacionin, mos e nënshkru, mos e nënshkru, ata deputetve, cilët ka nënshkru, une, sot i kisha hje, kisha shduk prej karrikes deputetit, a kuptan? Asë një nuk i kisha lënë aty me morë pare koti prej popullit, prej aty. Unë t'i qoj edhe flet pagesa, sa këm pagu, këm kontribu, një më rokë edhe me njerëz, një më përloj, një më bëhe keqë, se nuk jepshin pare, pa ta mire pas kanë posë. Po unë e thysha që kanë avin pare, që kanë avin shtepia, kur nashkon neve familia, kur nashkon Kosova. E ata ullë në aty në karrike në deputetit, pa kur far mundi kontributi, edhe edhe në nënshkrimin me metë në Serbi, edhe në nënshkrimin për atë specialin, edhe në nënshkrimin dërmarkacioni, qka pritet për i tyre? Blerta Delio thikë unë jëmë kunata e Ilaz Godrës, më reti me menë. Po Ilaz Godra ka luftu ka vdekë, po ti qka ke bo? Qiko ke kunata e Ilaz Godrës, ti tash i duhet me nënshkru për Serbinat ja? Qëshfar turpi na jemi, qëshfar turpi? Turp, ju koft atyre që e me ndojnë ato që prapë me Serbin me lëshupe. Nuk ka mo, u kry. Vdekje, ose, kur gjohes, re qështu, qështu jetu najtëse. Këta tjashtit janë qashtu. Ti nëse e nënshkru, nëse thu po, ata me nëzit shpresin, me t'kje qafë e dore. Po duhet me qeni këmbull, kur t'je kush dhe që? Nuk ka mo aty. Në ka shkatruhe që 100 vjetë, në ka djegë, në ka kolë, në ka prejë, në ka vronë, edhe në ata shprapë, me lëshu, mu bo lëmosh e sërbit.
ai nëse e banë që ato, ai sërbi shko, sërbë nuk konë Kosovë, se ata po i shqeshen këjtu, kanë graçanizë atje, pa ai sërbi të i Beogradit, po donë ty me të sundu prapë, se omësuaj ti me qenë vegëll e ti, shërptori ti, nuk komo, Lart, nuk komo, bomo. Mirë, me vlute, të falemderit shumë për telefonatën dhe për vendimin tuaj. Shpresojmë që do të nxirret më mirë mundshme rreth planit evropian dhe të finalizohet marrëveshja ashtu siç edhe po kërkojnë oponentët dhe miqtë e Kosovës. Po, nëse atëherë është pavarësia plotë e Kosovës, atëherë mund me nënshkrua. Për tjetër nuk kisha thonë as kurtit as kurkujt me bënë nënshkrim të gabuar. Falenderoj shumë. Fandeshëm për paraqitjen. Ishin me Mevludem, kalojmë tutje edhe të ndonje lajm tjetër, e kemi edhe drejtorin ekzekutiv në Institutin Kosovar për Drejtësi e Hatmiftaraj, i cili ka thënë se në takimin e sotëm askush nuk po e pret nënshkrimin e marrëveshjes, por është Gabriel Escobar që qënë mesazh të prerë nga Ori. Si jemi të fokusuar të nënshkrimi, por të kë finalizimi i marveshës, thot i dërguari i shteteve të bashkurat e Amerikës nga Ohri, që qënë mesaj të prejrë e të qartë për palen kosovare dhe atë sërbe. Por pas pak do t'ja u kumtoj edhe paralajmrimin e pasojave për Kosovën nëse refuzohet marveshja pikrisht nga Kosova. Alo, mirë se erdhe. Alo, përshëndetje, Vesel Berisha nga Gjermonia. Hajde, Vesel, po si e mërë burë? Mirë, falënderit. Uroj edhe ju të një mirë bashkë me gjithë dëgjusit e radios tuaj. Ne jemi shumë bukur kur diskutojmë gjërat e cilat janë dhe përcaktojmë të armën e mirë të shqiptarëve të Kosovës. Sot është një ditë me diellë këtu në Gjermoni, besoj edhe në Kosovë e gjitha të shqiptarëve, për arsye se sahar ka pas bisedimin për trukat tona, për problemet shqiptare, kemi pas njerës dhe sot që nuk jenë betu, por i kanë shkel betimin e vetë në shumë raste të maheshme. Ndërsa sot jemi me fatë që kemi Albin Kurtin edhe kombat gjonë qetë, sepse e dim çfarë njeri është, i dim sakrificat e tina, i dim me kon ka bashkëpunu gjithmonë me studenta, me profesora, i ka pri çdo problem Kosovës edhe për të mirën e Kosovës. Ashtu besoj edhe sot që nuk do të del me kokë ulë, por do të del faqevarë, sepse është i aftë, guximtar, nuk i mungon asgjë, edhe i uroj që Shqiptaria të hecë marë në hapat në vijim, së bashku me shtetet aleate, drejt Evropës, në aleancë, në Atlantikut, dhe me thonë NATO, edhe urojmë që të ketë ditë mira për Shqiptarët në vazhdim. Mirë, Vesel, për ju, si e keni këndë vështrimin tuaj në raport me këtë ditë që po konsiderot si dita që edhe Europa dhe bota i kanë syt e këthyrë nga Ohri? Une besoj se pas marveshës Isa Mustafes edhe Thaçit, është përpjekje e madhe e Kosovës për me dalë sa ma mirë. Normal se serbët kanë me fitu drejta si matë mirat në Evropë, edhe presë që tavolin tjetë edhe Presheva, Medvegja, Bujanovci, i vetëmi, i preokupimi jemi sot si person, unë jam nga Kosova, por tani për tani jam Presheva, Medvegja, Bujanovci. I vetëmi problem që më shqetson jenë ata, sepse ata janë sot si kur ne që ishim dje të shtypur nën kombën e serve, dhe uroj që edhe Presheva, Medvegja, Bujanovci të kenë qasjen këto bisedime e dalin të barabart me sërbët e Kosovës. Pa,
Atëherë po presim në vazhdim se çka do të bëhet, dhe sigurisht se do t'i kemi të gjitha gjërat që kanë ndodhur atje dhe po ndodhin në orë në këtë ditë të rëndësishme. Faleminderit shumë Vesel për telefonatën. Ju lutem çdo të mirë për fëmijë. Hajde miru të akofshim, ishim pra me Veselin nga Gjermania për të galuar tutje edhe të këtë telefonatat e radhës dhe të këtë linjat e shumë të që gjdoj janë përthuaj se të angazhuara në sjellën e mendimeve për gjërat aktuale zhvillimore që janë në ndodhije sipër me vendin ton e nesër dhe pra për i themi jemi duke diskutuar për ohrin dhe takimin ku është duke u mbajtur atje në rezidencën e Josip Broz Tito, që tani më atje shihet një kordon i sigurimit i cili është duke e mbajtur në mënyrë të kujdesshme edhe pjesën siguruese të liderëve trilateral të mbledhur pikërisht në ohër. Regjia dhe me pamje po na i sjell disa nga gjërat që janë atje dhe shihen atje, por ne asnjëherë nuk do të ndalemi edhe komentuari me qytetarët dhe me audiencën tonë përmes telefonatave. Alo, përshëndetje. Alo, përshëndetje, Toni Kabashi këtu. Ju përshëndes prej Gjermanie. Ne mëngjes mirë për ju, për gjithë dëgjuesit e juaj. Falendej shumë Toni, mirë se erdhe, si e sot? Mirë, shumë, një ditë me dill, një ditë e mirë, të përcjellë edhe media të sot çka po bëhet, tek po bëhet. E këtë temën aktuale është e mirë tema. Unë mendoj sot për temën, unë besoj si do ta nënshkruan, nuk ka më konë merit e as e Albinit as e vetë vendosit këtë gjona kam i prej Amerika, po dhe ta nënshkruan, jo me tonë nëse nënshkruan, është në regull, duhet me jetë gjonat për para, edhe masa ne kanë drejt edhe shqiptarët për shqipë, Bedveç, Bojanos, Macedoni, mi lypë dhe ata drejtet e njojtat, me blokata, sans kina fitu, as jena ka fitojmë, lufta është kry, duhet me hec ka pashja, duhet me hec ka drejtimi, edhe Gjermania e Franca jenë konë po në luft, kanë kry ato gjona, masa nëjna jenë bo, kërën kërku falin njëra tjetër, si kanë kry këtë punë. Unë e mendoj, edhe se si jam hish absolut, si me vetë vendosis, kjo nuk është gjoj vetë vendosis, po të të hecet, edhe Ramushi është ty majtë kra, Amerikën e kena në kra, të të nënshkruhen, të të hecet për para, se jena të izolum, sa në s'kena fitu, na jena për shemëll, unë i qiti pare në për mes televizorit pjesën e përshrejës, Bujanos, Medvegjës, aty asë gjo nuk shihet shqiptare, asë i flamor, e vetë nga qka shihet në përfratrat e aty në pjesë, asë të sanë s'ki shqiptare, vetëm gjamia të shqipin, e aty e lejën të Serbia. Tana onë ku ka po shqiptare, e të gjonat e kumbit nuk të lejën. Kur ta morën këta drejten këto, kina drejta dhe nga milip drejta të atje, u më të vërtit, une kom të qefë nëse në nënshkrunë sëtë, edhe të kryet me hitë zonat për para, du të kytojmë na tjerat. Nëse nuk i nënshkruun, absolut ka me konë Kosova e të duke prej pjesë të Evropianve, edhe të Amerikës, edhe kajme në këtë shpilën bukër shumë. Nëse në këtë shpilën ata, atë të dijem se ku shkujmë na. Jo është mendimi jemë. Ishala nënshkruun sëtë, edhe do të hitësim për para. Mirë, atëherë falendej shumë për telefonatën toni, për ju mendoni se nuk merë fund çështja e rahatimit të Ballkanit për ndimor me nënshkrimin e marrëveshjes Kosovë-Serbi? Jo, jo, nuk është ajo, nuk ka me kona ajo, si ka të të merë fund. Po atëre kena na drejten, të nënshkruhen marrëveshjet, të kufit nuk u ka të nërënaj. Masa nëjna e lypë të drejta tua, për shqiptarë si kinon të nëjna, edhe izbatën ka daldole, si kur shkona nëjna, shkona dhe kënëjna. A e sërë, nuk është problem, për me ngëri kry, për shemëll tash, na mes me ndigu Amerikanë dhe Evropianë, se shkenë ka duenë, se ajo me i morti gjitha nuk mundësh, kur kush ata jenë ka ti prejnë,
po nuk bën mi au kthy shpinën se e hupim edhe më tepër. Ato janë planet e qarta të Amerikës edhe si ju ka thonë, me të vërtet s'kan qarë, edhe tjetëri problemi shka është më i madh më, Evropa dhe Amerika e kanë ukin turisht se e kanë problemin e Rusisë, edhe dojnë mi pajtu, këtë që të gjona si janë këtë pjesën këndena mi qëtësu, se kanë me dikomas fort, si kanë problemet, e aty pesaj, edhe ishala i në nëshkrujnë sa dyjat, edhe ja fillojnë më i qëtësu senet, se me agresivitet asë të një gjonë nuk tje. Edhe, kur, edhe nëse në nëshkrujnë probleme me Serbinë, si në nëshkrujnë ato, apet, kanë mi pas këta politikanë, si ata në Serbi, si këta në Kosovë, nërveti, problemet nërveti, bëllë, qëtë s'kanë me konë, po ju dolin, kur s'kanë probleme me dikon matë malë, i nëzërin probleme këta me këta të vëzhdit. Po unë e mendoj, me në nëshkruve, nuk është kur gjohish, absolut. Unë e mendoj edhe shpesej, si do t'i në nëshkru nësët, edhe do të kryin dhe thët kush qka dojnë, për janë me të vërtet janë vendimet maja për me marë, edhe të ta në nëshkruun, e ka për krahin të e me ka me pas, nëse e në nëshkruun, tjetës për para, për jo me rejtë gjikës, une pona. Këptonë, të ti në nëshkruun, dhe të këshyrë të ta nëzera ato matë mija në shka është për poplin të unë, edhe me pas për krahin e krejtë poplit. Toni Kabash, i fandej shumë për telefonatën, një ditë marë. Kalën i sama mirë, ditë mirë. Mirë da vopshim, ishim me Gjermanin, Ender Kaç, miqtë dashur, pas takimit me Vučić, Borrell dhe Lajçak janë duke e zhvilluar takimin me kryeministrin Kurti. Pra, kryeministri i Kosovës, Kurti ka takuar me orë shefin e diplomacisë evropiane, Josep Borrell dhe të dërguarin e BE-s për dialog Miroslav Lajçak. Lajçak dhe Borrell me parë kanë biseduar me presidentin e Serbisë Aleksandar Vučić. Sipas luftimit, me vonë do të vijojnë takimi tre palësh i Vučićit dhe Kurtit me përfaqësuesit evropian. I shojmë edhe në bashkëbisedim dy palësh, pra Kurti dhe ndërkombëtarët. Alo, mirë se erdhe. Alo, mirë dita dhe mirë si ju e gjejmë nderuar bëtë ciluar burri. Ju përshëndes për zemërsisht ty e gjithë këta që na dëgjojnë kudo ka do që e në gjithë. Mirë se erdhe. Milionët e botës. Zoti rujt. Cili është mendimi juaj për pyetjen që mirë se gjet. Pashanerin Marloj do shton unë si Wilson përderi që tu veç ka ka ardhur Albin Kurti sipas mendimit dhe vlerësimit tim Albini është pozitiv dhe është fitues përderi që tu. Se çka do të duket edhe delta të tu. Dialogut janë, tavolinën e dialogut janë ngonë para pra këtë Kurtit. Pse fitus duhet me shpel dhe pa pas diçka konkrete? Jo po mënoj për deri atë, deri që tu, shifet që fitus dhe është në avangard, është tu dhe heq. Mirë po, kësoj rodhen, në këtë të bim, që janë takun, këtë takim, unë e mendoj që në parë në herë e ditëm se qka folën. Tash, do t'i shofin, mas pori me rëndësia akon për Evropën me ditë, a do takohen apo jo, cili do mungoj apo do takohen dytë. Pasaj, kur ullin të avullin, si cili shpremendime dhe sharimit e veta dhe kërkeset të tyre, aty do shijet dhe vrejt se sa është toleranca, edhe do e shofin se a do arrin një akordim, në qofë se jo. Pasaj, do të shifet se cili nuk e ka pranua dhe cili a kënë gjendje të nënshkruaj. Aj që nënshkruan e kopë pozitivitetin e tina, aj që nuk e nënshkruan, pasaj ndëshkimet dhe sankcionet fillojnë të bjenë mbi të. Por mu ma mërmenje, si do qovë, si me qovë dhe pak pe Albini, aj nuk e ko guzimin edhe nuk e din kërkush sigur që do ta njof aj botërisht, formalisht para botës Kosovën. Aty është përparsia që une e sho Albini ko me ken fitues dhe aj nuk e ko guzimin edhe nuk e besoj asesi që do të bëhet marveshja përfundimtare në këtë takim, mirë po do e shofin se dhe ku kanë leviz, edhe pastaj mas dy dite do shkojnë Bruxelles dhe do konsultohen, cili në nënshkrojnë, cili nuk nënshkrojnë, cili ishte i gatshëm me nënshkrojnë, cili jo, dhe do i shqartojnë edhe do t'i tregojnë atje një raport të holësishëm dhe t'i jopin, e pastaj aty do të analizohet se si e qyshe teke si një abon, a do e lojnë edhe një tërmen për një kote caktuar,
përmenu pik, se me Evropën janë mundu, e kanë po që nuk mundet Kosova me i dhonë pik marrëveshjes me Serbinë, për po involvu në këtë problem edhe Amerika, se e ka dinamikën e vetë. E tash lind pyetja, deri këtu kanë dhonë tolerancë shumë të madhe Serbisë. Mirë po, e dini që e thonë një fjalë popullore, ma mirë ko t'jusin se për me rrunja, sa të kanë dhonë këta, se dikur ndoshta se merë, jo ata, qka je të mendu, për ndoshta ki me hupë dhe diçka qka ki e tja më të blekshme. Unë e mendoj që nuk kemi nevojë shumë u brëngohë, se kemi pakën njërë në duhur, i kemi njerëzit që janë të në mbrojt, edhe jemi në mbrojtën e tyne, Kosova nuk ka qka hum, as ka pas mo qka më hum, vë qka në të fitu, edhe ka me fitu dhe dhe del fituse. Nuk ka nevojë popullata dhe opinioni jonë për njerëz që janë skeptik, që hinë me një ngjyrë politike për të aftohur popullu dhe për të arrujt momentin për me ullë pak putin për të rëmby për shtetin, se popullu është duke pasë ato dhe eqë mirë edhe do delë fitimtar. Le që kom janë mbyllë gojen Serbisë e Rusisë, po do t'ja mbyllë gojen edhe të në parlament që ishin kundërshtar dhe skeptik, cilët me vedijët të lëtë, e dinin që është rrugë të durë dhe të drejtë, dhe mundoshin që t'ja bajqin drutë krane. Unë besoj që Albini do t'a sjetë me sukses këtë punë, edhe kush do delë fitues, ju garantoj 100% që Albini ko me dollë, e me zdollë t'Albini fitues. Këtë problem do t'gjenë fundi, ta s'pëdujt me zhjith menin e gordiot më shpat, jenë të mënu me gjithëm njërë, njërë demokratike dhe diplomatike, kur sosën gjitha kanalet, që s'ko ma shansë, atëherë ashtë i mundshëm. Unë e kësha me qëtë si e qënë Europa një konflikt në dretnin të armatosur, ajo dhe tjetë një luft e vogë në shkut, 3-5 mujë, edhe i vetëm një që i ndryshën kufit ashtë lufta, e aty i vetëm i cili do hum dhe tjetë Serbia. Pra, na kemi njoftë historinë e serve, si gjithë me rena përmtimi kanë orë deri nalë në pështet, kur s'kanë mujtë një përmbush ato, mas mrami e kanë ndërzu edhe e kanë ndërë kanë likvidu. E tash njojtë në pike ka edhe pjuzotnia. Ashtu si ku që e ka shpallë Miloševićin për ambullin e vetë Kosovën zë pje Serbis, edhe që hishë majnje si ajnë që të rrugë ashtë, ako ma ka të njëtën për ambull. Unë i besoj që ajtë do të detyrohet që ta nërëj kushetutin, se nuk mundet me njëfë Kosovën, momentalisht më nënshkru për desa ako ma në dokumentet e të në kushetut që ndronë Kosovën pjesë konsiderohet edhe Vojvodina e Serbis. Do më thonë, që do të nërën vesh, e në qovë se detyrohen për me e prun me njëfë, ajtë do të duhet mas pori kushetutin do të ndryshon në tynenin që ta njëfë Kosovën. Mirë po lindë pytja, na nuk e dim sa kësisht me dhonë me dim, se se dim se sa ngosht dhe sa janë të lidhën fort me Rusin dhe si që ndrojnë raportet, se aty ko dorë shumë dhe influencë dhe në dikim të madhe Rusia, sa që edhe shtetet e vogla që se në të mujtë me njofë Kosovën, aty ko në dikim Serbia dhe Rusia. Edhe besoj që në këtë takim, edhe në takimin tjetër kur e ndojnë në tërmin, unë e di që të faktin që të shtetet që se ka njofë Kosovën, nuk kanë qare pa njofë Kosovën, sepse do rritët presion i Evropian dhe Amerikan. E nëse dënë Amerika, mërëna 24 ore, do i detyron për me njofë Kosovën. Por problemi kërësor që ndronë Amerikë dhe Rusi, dhe konkurenca është se cili do të tërhek Serbin, a do të tërhek Serbin, kjo Amerika nga Rusia, apo do mënë Rusia kundrej danit për njohin e Kosovës. To një është pyetja tash, mirë po, do vjen koha, merë dhe le, do zhenë Serbia, a do në të qëndrosh me Rusin dhe izoluar, dhe të blokuat ekonomia dhe beneficionet, apo dhe të radhitish ka Evropa për prosperitetin, progresin dhe zhvillimin e vendit, por duke u distancuan nga politika shoveniste ruse. Të janë dy mundësi. Për momentin, unë e shosë i pyrkin list, Vujqiqin, si mas mendimi të më personal, Albini është 30.000 herë në pavar, edhe është shumë ma fitus dhe ma përprejmëtar, edhe s'ko që ka me hum. Albini të mundët kushtë një abonit pa drejt, asë me mashtru, se e ko atë afsi inteligente, edhe i ko gjitha argumentet e faktet e drejta dhe historinë në nënën e vetë. Andaj, për ne mjafton që se kimi në një qitur, për ne mjafton që është një person që e kimi dëshiru dhe zhjel vetë, dhe ja kimi vorë komorën dhe besimin, edhe më së frigoni që Albini nuk shonë pe, edhe është i zgjuar, edhe është kategorik, edhe është i pashantazhushëm. Dhe më thonë, me problemet kërësore të është Evropës dhe Amerikës, do të përballet lozën ndoshtën Vujqiqi dhe Serbia e jo Albini. Ta kini gjumë të hedhur, edhe në qovë se vjenë që do që vjenë lukë.
Kosova është më mbrojtur se sa Serbia, edhe fundi i fundit është Kosova të delfitimtare, sa është bërfama gjitha trojën shqiptare, po fundi Kosova thuhet dëshira dhe emra e ka mbërë më përbashkimit trojëve shqiptare. Po që ndroj Kosova, që është epicentra magnetike që i mbledh gjitha shtresat edhe thërmijat e kombit që në shpërndore do t'i përmbledh sot. Unë e besoj dhe shpresoj që në këtë takim do të verifikohen deri ku kanë ardhur, do të ndohet edhe një termin, edhe fundi i fundit do të vjen Serbia, çka dush jepi ti. Ajo nuk guxon se si ashet buha, nuk jam ban. Buqitit për ta njoft Kosovën, sa është betuar edhe në librin e shenjtë. Para kishës, dhe më thonë, aj nuk ga guzim, paktin pa ndryshu, pra ambullën aty, ku shkuat që e një falo Kosovën si pjesë vetën. Lazën dashtun, punën pitë që ka aj, po pëndhimin këta në parlamentin e Kosovës, opozitat të cilët, a ko më e presin me padrojnë në shkrimin, se ata, zote e që e një përshëm, për të Kosovë gjanarin minutin e fundit, pa bo atratin kërëzimin kërësorë kundre Kosovës. Ty ja u prisi planin, edhe Putinit, edhe Serbis, edhe Vuqisit, edhe këtë në kundeshtarët Albinit. Dhe me thonë, më s'kini më ratë në një datë, se Albinit nuk në qënë të. Albinit, po, se të me dherë atë maksimumin e mundshëm, edhe ko më mënu për të kufizu sa është e mundun, drejtët kompetente, edhe me gjitha ta do të ndojnë një lypë. Fandej shumë, Vincent, fandej shumë për e të një në duaj dhe në ndimur. Një ditë të mbarë, Vincent Kola, ja, pse kishte shumë zhurmë nga pak në fund të linjës, po gjithsesi, mendimi ishte interesant dhe e përshëndesim pra Vincent Kola. Kalojmë tutje edhe të linja radhës. Alo, përshëndetje, mirë se erdhe. Mirë dita. Mirë dita, Regj Mehmeti, si e, mirë se erdhe. Me shëndet se gjithëherë falë Regjepit mirë edhe natyres, fuqisë mbi natyrorë. E, po kjo na bën qefin, po me disponim dhe me vesh, a jeni nga ohri dhe me pamje, a jeni nga ohri se që ka pëndohë atje? Unë ty për të respektoj për punën që i duke bërë dhe që vërtit gjerat për i merë ashtu që është duhet me qenë, jo me të bo qefin ty, po mua më emocionove që të integrohem me bisedue kur e lexove deklaratën e Vojislav Šešeljit edhe unë po flas në emnin tim personal se një sklav i tipit modern demokrati që roditur nga fshati Dumnice Krasniqes. Vojislav Šešelji shumë bukure thati të kështë gjallë. Po që kjo Evropa dhe që kjo Amerika pse u detyruan Vojislav Šešeljin të alëshojnë prej burgut Hagës, krye kriminelin e Balkanit, që nxënës të ti janë Miloševiqi, Vučići edhe të gjithë tjerë pas ti jë. Po ku mundet me detyru Amerika edhe Evropa Šešeljin e me i thonë nënës Rusi nuk jam me ty. Këtu duhet të di unë se një katonar me sullën plët këtu në mërgim, e sa i përket anës të uhrit, neve kemi mretin tonë që po e përfaqëson në mënyrën e denjë çështjen kombëtare, edhe të gjithëve po ju a them që mos ta humbin shpresën sepse një njeri në nxënës i Adem Demaçit që jetën e tij ja kushtoi atë dhëut dhe popullit nuk mund ta mashtrojnë as Evropa as Amerika që të nënshkruaj ose të bëj diçka në dëmin e çështjes sonë kombëtare. Marrëveshje nuk do të ketë, marrëveshje do të ketë kur do të përfundoj lufta Ukrainë-Rusi. Edhe këto mos të lodhemi neve se çka do të ndodhë sot. Sot neve jemi ullë në të kom kryqë si burat
dhe e mbrojmë interesin gjithë kombëtarë të Ballkanit, jo vetëm të Kosovë, po të visët banuara me Shqiptare, pra në anën tjetër edhe Vučići e mbron interesin e popullit vetë dhe mbetet ta shofim në të ardhmen se si do zhvillohet kjo luftë të cilën vërtetë është nisur edhe nuk mundet me dhënë prognozën se ka dhe si do të përfundojë, sepse Kina është aktive, Rusia aktive, Amerika aktive e ne jemi lojtarë të mramon këto lojra në këto ujra të turbullta cilat janë ka momentalisht ka zhvilluar në botën e qudirave të sotme. Unë duhet të recitoj disa vargje, mos të marku ma shumë se ki e plot adhurues edhe njerë të interesum që kanë dëshirë ta shprehin mendimin e vetë në emën të popullit, po është mirë se i cili me fol në emën e vetë dhe aqë ka din edhe me abo një pyetje vetës me thonë që ka bëra unë për interesin e përgjithshëm kombëtarë e jo vetë me fryva cullën se Recep tu të hongër të pi e qokolada, apo dhe në mishrat ndryshme me kuta di unë tjetër e tjetër e tjetër. Atë lezaj tash. Po, hajde lezo. E po. Mos eja më është një titull kështu. E kom zgjellë që tonë sa është i mirë pritur mbetet ta kuptojnë ata të cilët lexojnë dhe kuptojnë. Pa. Në ullët e gjata ullët të shtruara me urata djali, vetë vetën kërkoj, të uruar, po nga djali, mora të lidhë dy fjallë për lisin, a pisin e shenjit të shenjëtëruar dhe bekuar në prerin e gjallëzive, vetëm dy fjallë të hargjuara, që dhuruan një jetë të dhunuar, nuk e di, a e ka kuptuar, a është jetë, a një shëtitje e hijes vetë, e futër në një shishe djali. Unë bashkë me ju po flasë, merë një gurë e veni që hije kukë së rënduar t'i beni, gjumi më ka zënë, jo nuk po më lëshon, oj non, i uritur, i etur, i gjunjëzuar e i të retur, sot unë kam qitë në pazar bardhësin e bardhë. Shëndet, Luart, kushtoj... Fandej shumë rejsh, fandej shumë rejsh me veti. Ngom dilën mal ka dyur, ngom dash me moq në jetën. Os, ba, si jam dhe imi dalë mal kështu, ba, së s'ke nevojna më dalë mal tjetën në njëshe eq, po imi dalë kështu me punë. Uet dilën mal e kushtoj rënsi shëndetit, merë shoqen tone e dilë jepja malit një dyur, e ruje shëndetin, po Luart. Po tani më dojnë ashtu, ku me di qka bëhet, mës pjanisi më jetu tani në malë kejtune. O, jetën malë si onë se ma mirë të bjenë, hajde. Hajde, fandej shumë. Po mënona me të bon shok ty, adin po mënona se kur shtire kjem, po mënona me të bon shok. Rejgjë, ju i keni malët e mirë atje, këtu jënë të ashtin frikën malët në Kosovë. Po rojti ka nën lebre edhe këtu edhe atje njojt malët jënë. Pa dy qësh, matë mirë në bajt dhe matë pastër ta këtu. Do dhënë, a ki pa shumicën e shqiptarëve për para, ku me gjujtë bërë logën, hajtë në lungë që. Hajtë në lungë. Pa, në në majtë pastër. Hajtë kalë mirë. Hajtë zoti are boftë, zoti are boftë. Rejgjë me meti ishte drejtë për drejtë. Do të kalojmë edhe të një linje tjetër telefonike, por asësi nuk do të ndahemi informacioneve të cilat ne po bëjmë përpjekje që ti sjellim në çdo kohë. Për dhe i sa Kurti ka pasur takim me Joseph Borrell dhe Lajçak, tani me takimi ti është duke vazhduar me Gabriel Escobar, që ka asë takimit që kishtën e Prishtinë ditën e djeshme, sot në orë në prakt të takimit të radhës të nivellit të lartë dhe kuadrët të dialogut për normalizimin e marrëdhënieve Kosovë-Serbi, kryeministri Kurti e ka takuar edhe emisarin në Shtetet e Bashkuara të Amerikës për Ballkanin perëndimor Gabriel Escobar. Kryeministri Kurti pra flet me Escobarin dhe e falënderon Amerikën për mbështetje. Alo, mirëserdhe.
do të kalojmë edhe të një lajmë tjetër, sepse pas ka të lashtë e diçka me linja aty, e kemi edhe Dardan Mëliqaj, krahu i djathtë i Albin Kurtit që thot mos prano, dorhiqu e hajde e kundërshtojmë bashk në shesh. Kështu i thot kryetari i PSD-s, Dardan Mëliqaj, që i ka bërë thirrje Kurtit që mos të pranoj propozimin e BE-s për planin e zbatimit të planit evropian. Ai ka thënë se Kurti duhet të dorhiqet dhe ky plan të kundërshtohet bashk në shesh. Kryeministri nuk duhet të pranoj. Ka alternativë. Dorhiqu dhe hajde e kundërshtojmë bashk në shesh, shkruan Dardan Mëliqaj në postimin e tij. Pra dy nishi dhe dyshi i dikurshëm i vetëvendosjes. Alo, përshëndetje. Alo, përshëndetje. Alo, mirë ditë, ajmë zogu këtu. I mërë, mirë se e dhe si e? Luat, hajnë mirë. Mirë jemi, ju si e një mërë? Mirë, falëndirë, mirë. I mërë, cili është opinioni juaj? Qëka të nga folë për temën? Për temën e ne komë për tjelë dhe pa 2-3 dite këto media gjermane, kose për Gjermaninë të thirë. Po? Do më honë vëqi që këto nuk ka qarë pa në nëshkruë. Po? Për shkak se i ndalët, se thujnë i ndalët ka qepi. Se kanë investimet e huja si ka bo aty, këto do më honë që nuk e në nëshkruën, këto kajtë kanë një ndalët. Po? Këtë kanë një nëllë, dhe me thonë Serbis ti me ndonë, apo? Serbis kanë një nëllë, po. E ne, dhe që kanë dhe të në ndalët? Kjo është njëtë pozitive për Kosovën, kjo njëtë shumë e mirë për Kosovën, për shkak se, do më honë se si të pranën Albinik këto kushtë, se i e kalon ndërkomtarët për ndërkomtarëve, kjo është shumë e pozitive e jonë ashtë. Kjo është shumë pozitive. E Serbia në qofë se dhoj ka me mua më sotët, qofë se nuk e në shkun, ka me mua në fusën. Ju me ndoni që cila palë nuk do të në shkruan, do t'i bardë pasojat? Mua unë pas mendime tim se Serbia nuk ka me në shku, për shkak se është që thonë të gjëmanë të bëdrot, i thonë gjëmanisht është në vija kofizuse uqqishe për Rusis që ose e në shkun bën vakis edhe të shdukja eliminimin e ti i bëhat. Edhe kjo është problemi i këtu, i veçan, të këta. Mirë, për shka... Unë? Pa, mirë, i merë, e kemi e ma vëllën që do të asjelim edhe një informacion që ka deklaruar Escobar, i cili të regon për pasojat që do t'i barë Kosova nëse nuk do t'a nënshkruaj marvesh. Qashtu, se sigurisht qashtu është. Se këto për dënë bashkimi evropian edhe Amerika këto për ojnë ka dënë për me dhe më honë me vonë fund qështës Balkanit. Se gjithë vesh me fjallë, gjithë me 23 vitës kanë bo kujqohë së zjellë. E kjo i ka për fundimi dhe më honë. Unë e vetë e këmë për cilë para 2 dite e kanë qitë vëshishë në Euronews e programe i Gjermon, tha se nuk e pranoj, dhe më thonë në stacionet tja vetë, qështë e kanë nëshkru e tha Hashim Thashe dhe Isa Mustafa, dhe më thonë Hashim Thashe 2013 e kështë kanë nëshkru e, edhe Isa Mustafa e kanë nëshkru 2015. Këta ka dhonë, dhe më thonë, e qitë kemë bas finë, dhe më thonë me fjallë gjujtët më shefta, se zgodze kemë ja për me anemnin për mes një gazetarit që e bon pykjit. Mirë, Imer, falemderit shumë për telefonatën dhe për mendimin të uaj, ne për fundon të mërë dhe informuar në gjithë të ko. Falemderit ditën e mirë. Mirë të kofshim, ishim pra me Imerin për të galuar tutje edhe tek një linje e radhës, pra është kryenisti Kurti që pra ka falenderuar Escobarin dhe Amerikën për vëzhgimin e negociatave dhe ka falenderuar për gjithë angazhimin e tyre në raport për ta përmbyllur ciklin në shumëvjeçar të dialogut Kosovë-Serbi. Do shkojmë të një linje tjetër e zhia, po si e kemi punën. Alo, mirë se erdhe. Mirë dita, Luan, Toma. Tom Frokaj, mirë se erdhe, si e sot? Mirë shumë, Luan, jo si e nejnë e mirë, alo në sot shumë mirë. A e mirë, pse bre Tomi e mirë, apo na të rëmëna kemi drejtë o na më konë mirë, a veshti?
Jo, jo, toni, ton Kosova e krejt Shqiptaria, sot jem mirë. Sot ze, kua me dilin, cet, po mbjokët edhe të jua, qështu, Albini atje e kanë ze punën mirë, shumë bukur po mbjokët. Po, po cili është mendimi Tomës në këtë raport që jemi duke diskutuar sot? Pra pëthuaj se këtë vëmendja ndërkombëtare dhe botërore është e kthyer me ohër te Macedonisë së Veriut. Po, që kjo, po, që kjo është shumë e bukur, se po më duket që tash anëze puna mirë e Shqiptarisë, po, se tere që tash vjen akon ma zamakes për një, po që tash të po duket bukur. E, Albini po dhe pran mirë, po punon mirë, tash të si kanë i noti gjinja Albinin ma zamakes për një. E të në vend që me thonë shqyqyrë Zotit, se nërë dita në prej Albinit mirë, edhe ata tjerë që kanë vepru kesë, s'ka dertë, po ta shpothojnë një Albini, edhe ka thona për pora, se për më nejpru të që shbithojnë, ma, e është në të këtë në pa gjetër, ja se i po, se si pruna ta si 20 vjetë, Albini ta shpothojnë, i bje në vatë u krejtë, po i herë le ta shtjetin ta forcon, i herë, ta forcon shtjetin, Albini i bje në krejtë i banë. Po ku e shtjetin që kemë pas të fort, e shtash, po më dukët po do në marë kua për mu po shtjeti i fort. I zhola di me majtë, se mazoj me majtë, thonë se sa për me banë, nisen. E, po përbes, aja është e vërtjet, po ka dirë zoti, Albini nuk e besoj se e në shonë për një 30 vjetë. 30 vjetë duhet Albini, une nështë nuk jam gjallë atërë. Atërë, se Albini ama e rrisi, une Albini do të ama 30 vjetë. Atërë e përmëson në Kosovën krejtë. E për që atë punë, atërë gjinja ku ta banë regullë krejtë, atërë se për një 30 vjetë i duhet Albini me sunu Kosovën. 30 vjetë? Po, vëllaj, se pa i botë rilet mi hek qëta analistat që po folin kesh halo për Albinin, ti se ti hek që ta gjenë i herë, po di ova. E shqyqyr zotet në Gjbedini, e Skenderi, e Vilsori, këta di ma mirë se unë me spjegu. Po, se beso, ku e kam ndigju, istokin kënë, ka dirë zotet, beso jam konë në Gjbedinin të nguat herë. Se unë të kam të regu ti ku e konë zvitër, se një vetë jam të ndegju këtë kanal. E shumë gjenë tashtë ku ta ndegjuaj që kur Vilsonin e Siskinderin ata, atër e filloj. Se jo se kur do analisa atjerë, se po folin, vëlla ka bo kështo, ka bo kështo, ka bo kështo, ka bo kështo. Po edhe unë të kam të regu se e kam pasirë e Albinin ku e kalë ka parlamentin. Po i shkon të vërpru mirë, se përsa kun ka hypë këtë është kam rrinë, se dhe unë e të thejshë, se unë e të majet jam kun me LDK-në, kur se jam të rhek për LDK-së, prej si Mostafa aprish i LDK-në, atërës do të mu largu, ka Vjolca, ka Albini, që ata se veprojnë mirë, se palmohën me dhe ta. Gjithmonë si pas asaj që ju e me ndoni. Po, unë e si pas asaj, që të është shumë bukur, nesër në caba ku që omë kemë uqivu shumë të këfjellë, edhe më të asi, që Albini nuk në shope a i, nuk e besoj se vepronë kundra i Kosovë zhjonë, atër ku të vepronë mirë për Kosovën, a japë shumë e bukur. Pa, të vrokaj, të falimderit shumë për të fjallë, edhe për biseden që ke gjetur kohën të jesh me ne në këtë program. A, Kaljoshe një për programin që të ka erë me PNG-s, apo në spëmujas me se për i ndërprejt zoni. E, për to IPTV-t, vetëm nimi të dhe është aja e duhur asës do të keni kur të lashe. Sëpse me ta kemi kontrat, me nimi të dhe është e vetë një kompani e cila nuk ju sjell të lashe. Të tjera... Edhe një dy mujtë ditë e kam kontratën me qëta më do, këtë atare po hina tonë. Ajde, falendej shumë, kaljoshi mirë, e shëqyrësini mirë, kaljoshi mirë. Miru të kofshim, ishi me Zvicrën e bukur, që fërk gara qef për me shku. E ndërka që mishë të dashën, pa humbër ko, ne po mundohem që të sjelim prap informacione nga vendi i takimit
dhe vendi i qëtësimit, e vendi ku po hapë shumë dilema e shumë reagime nga Ohri, atje ku është Albin Kurti, kryeministri i vendit, me Aleksandar Vučić, president të Serbisë, dhe me palën ndërkombëtare që është përfshirë aty edhe emisari special për Ballkanin Perëndimor dhe i dërguar i posaçëm Escobar për dialog. Alo, përshëndetje. Alo, përshëndetje Bajrushi nga Zvicra. Përshëndetje. Mirë se erdhe Bajrush, si e sot? Mirë përbes, mirë me një ditë, mirë sot po na nxe dielli. Po i këshirëm këto tash reakcionet si po ndodhin në Ohër edhe tash ta këshimi shka o bëhët. Po jo si jeni mirë. Ne jemi shumë jo bërë, Bajrush. Ju përshëndesim nga Zvicra, nga qyteti Helvetik i Zvicrës, ju përshëndesim të gjithë bërgjimtarit, pavarësisht të gjithë popullin e Kosovës të dashën, letë mëtëroj paqja, sigurie dhe gjithat mirat në jetë. Saj përket temës qëllume, pa qëllume, nuk do shë që do të këtë marveshe, nuk ma mërmenja, nuk ma mërmenja se kur djetë poshtu si silun me kartat e veta, dhe më hënë dyftyrshe. Saj përket, unë shpresoj që një dit, këj pushtet që do më thonë që udhëhiqet nga shteti sërb do të vije, e do të vijë ndoshta me shpresë një pushtet më i mirë, do më thonë që do të jetë më sy qil edhe pams, që nuk do të jetë më në ato kauzët e ish presidentit të Kasapit Milošević, edhe ky tashti i njëjtë është edhe ai zotria tjetër Šešelj që ka qenë kriminal i luftës e i ka bërë gjithat masakrat. Unë shpresoj që një dit s'ka ku shkon më Serbia, do ta njeh Kosovën, po do të ketë edhe një kohë. Sa i përket kam respekt shumë të madh në zotri Albin Kurtin, kryeministin, ky nuk do të nënshkruan në dam të Kosovës. Tu e marr për bazë se ky ka vujt edhe në përburgjet e ish Jugosllavisë. Unë i respektoj ata që na dojnë, edhe që i dojmë, edhe ata që e shfaqin styrën dyftërsi, nuk i respektoj edhe s'du t'i respektoj kurse si. Jo përshëndes, Luard Mehmeti, jeni të mirë se ardhën në shtetin Helvetik në Zvicër, po së qërështë në konakon tim. Gjithmonë jeni të mirë se ardhën. Fandej shumë, Bajrush. Fandej shumë për mikpritëm, fandej shumë për telefonatën. Ju përshëndesëm të gjithë, kaloshin një javë të bukur. Mirë të akofshim, ishim në Zvicrën e ndërkaq do të kalojmë edhe tek një informacion i radhës që do të sjellim tek ju në çdo moment. Ne po presim edhe takimi trilateral që do të ndodhë atje. Ender kaq Kurti takohet edhe me Borellin, edhe me Lajçakun, edhe me Escobarin, por Escobar thotë që ne jemi të fokusuar të nënshkrimi jo, por të finalizimi po i marrëveshjes. Se boll më të poshtë e lartë me këtë cikël dialogu shumëvjeçar që filloi si dialog teknik për të kaluar në dialog politik, ender kaq është edhe dyshi i dikurshëm i vetëvendosës Dardan Mulliçaj që tash drejton Partinë Social-Demokrate që i është drejtuar kryeministit Kurti, duke i thënë dorëhiqu dhe hajde e kundërshtojmë bashkë në shesh pra këtë asociacion. Kërkesën ja ka bërë pra njëri prej bashkëpunëtorëve më të afërt, Dardan Mulliçaj, i cili prej 5 vitesh është kthyer në një prej kundërshtarëve më të mëdhen të Kurdit. E ndërkaq Mulliçaj, si kryetari PSD-s, i është thënë pra në një deklaratë në reagimin e tij kundër Kurtit që ai duhet ta kundërshtojë marrëveshjen me Serbinë që përfshin formimin e asociacionit të komunave me shumicë serbe në Kosovë. E ka ftuar kryeministrin që të dorëhiqet dhe ta kundërshtojë si dikur bashkë me të formimin e asociacionit. Të kalojmë edhe të një linje. Alo, përshëndetje. Përshëndetje, ndërruam, i përshëndes prezëmërsisht ju, stafin dhe mbarë shqiptarët.
Edhe ne ty të përshëndesim dhe të dëshirojmë një ditë të bukur dhe një mirë se ardhje në program. Falënderit, gjithashtu falënderit shumë. Berati dhe kush? Dhe Esat Kadriu, ja dhe kështu shikohet televizioni i Stogu Channel. Njëna prej ne i zgjedhim vetëm fotot interesante. Zeqen Fetaj, si e sot dhe cili është mendimi i gjithë kësaj që jemi duke shikuar e dëgjuar nga Ohri? Po mirë, falënderit prej Zotit. Me ankesa ka pak, po janë kalushme, shumë mirë. Edhe mendoj që do të bëhet mirë. Dhe pak pare lexova deklaratën e personit më të zhgënjim me rruzullin toksor që e kishtë thirë Kurtin hadë të demonstrojmë në shesh. Ajo është një folklorizm, një patriotizm folklorik të njerëzve që janë zhgënjim një jetë dhe ju ka medë vetëm edhe një skaj ku marri një rysh nuk bojnë azo. Është një deklarat shumë e papjekur, një deklarat shumë e paqëlluar, ti thuhet një kriministi lëshoj bisedimet e hajde në shesh, sepse krejt bota është e orientume në sheshën e Prishtinës edhe do ta bikëqyrë që ka po bëhet shesh Prishtinës do vendosën. Kjo është rrethvrasje, po ata njerëz edhe ju ka të regu popli ku kanë vendin. Saj të përket bisedimin, mendimi im personal është që nduket që Bashkia Ndërkombëtare më në fund e ka kuptu që në Kosovë ka arë fundi që nuk ka njerëz që japin mu, kanë arë njerëz që vetëm kërkojnë të marën, jo të japin që ka ju kërkohet dhe kanë marë shumë seriosisht vitin e fundit, më shumë ka pas levizje për një marveshje për fundimtare, sepse që nga viti 2011, ku kanë fillu apo 12 bisedimet, që s'ka bon asë gjënë, vetëm kanë shku sa për të fotografu, janë këthy, edhe aty këtu nga një kompromis, apo nga një dhurat, ju kanë dhonë dhurata Trankovicit e Qubrilovicit e të një tjerve. Kështu që ka po edhe Evropa dhe Amerika që me të vërtet tash Kosova i ka njerës që janë me të vërtet e dojnë vendin, e respektojnë vetën, e kure të respektojsh vetën, të respektojnë edhe tjetëri. Dhe isa ti nuk e respektojnë vetën, asë fshini, në fshatë, asë mija, ku dërsh në rrugë nuk respektojnë, po të gjumë me gurë. Kjo mendimi im është që nështë që Bashkia Ndërkombëtare me të vërtet do t'i bëj një trëshni shumë serioze e Serbisë, do t'i vëmët ka pak, sepse Kurti ju ka të reguë që po, edhe pse nuk është një marveshje përfundimtare me njohje reciproke në qendër, por kjo është fillimi i fundit, që do të thotë ka fillu dhe do të përfundoj me në nënshkrimin e zbatimit e marveshjeve, aty do të kornizohet edhe koha, edhe orari, edhe muj, edhe viti, kur do t'i vije fundi kësaj odisejade që prej vitit 2011 vetëm kanë shku, kanë arë që thënë një fjallë urtë, shko e eja si Adempeja. Asë gjo së bo. Dhe këtu me siguri sot do të bëhet një marveshje apo një nënshkrim për zbatimin e marveshje se Bruxellit do të bëhet kornizimi kur në qarë data qka do të vendoset e të tjera, kështu që është një punë që do të bëhet punë e mirë për ne e besoj edhe për mbarë Evropën. Po ju, qka pritni nga këtë takim? Pra ku këtë Evropa dhe bota janë që në këmbë për arritin e marveshjes? Po... Rruga hajre që po, të lënë i mirë, po. Êshtë në telefon. Të lënë i mirë, të falë. Më falë. Ja, së problem, hajtë se këti kemi të mirë kuptush me këto gjona. Ja, se një bashkë fshatarë, bashkë kombas, po shkonë për Kosovë e ardhë më përshëndetë. Që, hajtë rruga hajtë.
Kështu që edhe unë i urova rrugët hajrit edhe për mes televizionit. Ajde, mirë, në sosh kurva problemi. Ne jemi këta, original, qka dhe se bëjmë jemi me pjotë originalitet. Sigurisht, edhe për atë këtë televizion e ka meritat e veta, sepse i ka gjdo gjo është bio. Ashtu, pajtoj me ju, sepse kështu e kemi një qëllimin. Mirë, ju besoni, apo nuk besoni në thirën në sinqerë të Dardan Mulliçajt, që dalin të kundështojnë bashkë në shëshkrim në asociacionit, sepse e kemi edhe një deklarat teje të rëndësishme nga Shaib Kamberi, i cili thot krimi i asociacionit të komunave me shumicë serbe do të krijonte një precedent të rrezikshëm për rajonin. Po, sa i përket Dardan Mulliçaj, ajo nuk është një deklarat apo një kërkes e sinqert, por është një sarkazm apo një thanë nga një person që është gënjyë totalisht, sepse kur ka fillu ndohat nga vetë vendosja, ka menu që do ta merë komplet vetë vendosin me veti, por i dështoj edhe asë gjo nuk boni një jetën e vetë. Po, dhe ju me ndoni që ka dështu politikisht dhe kjo ka qenë edhe pjesa kure ka degraduar politikisht Kurti, apo Dardan Mulliçaj është ai i cili do tjetë pra një pjesë e rëndësishme në politikën e ti karshi rivalitetit me Kurtin? Unë me ndoj që Dardan Mulliçaj e ka djegë vetën, është një letër e djegëne, si kur që Fatmir Limaj që e ka djegë vetën dhe kurën e kurës më nuk do të ka pozita shtetnore dhe nuk do të dënimim që është asë nuk do të finë në parlament kur si parti politike, o është dishka punë e kalume, e kryme, e harrume dhe kanë med vetëm si kur da që jesin vetëm onës të bë hauhaës nuk bëjnë kur gjonë. Ashtu që nuk ka asë gjonë, asë gjonë për ty në spritët, janë njerës faktikisht të dalën a fati, si kur një mollë që i dalë a fati, a i duhet të hedhët, sepse dikur i jep edhe erë. Pandej shumë, Zësir Fetaj, për telefonatën, nëse shkidi shka për fund, me përmbyll, atër urdhëro. Po, une po mendoj që Shaib Kamberi me deklerotën e veta, jo është një politikan, është në parlamentin e Serbisë atje, po mendimi im personal është nëse Amerika, Bashkësia Ndërkombëtare po thotë që nuk do të lejojmë asociacion me kompetenca ekzekutive dhe asgjë nuk do të kërkojmë ato që ka nuk e aprovon gjykata kushtetuese e Kosovës, atë nuk di që ka dojmë ma shumë na, apo dojmë të angojmë Dardan Mulliçin që është një prall e gjyshëve. Kështu që mendimin personal është duhet të angojmë, duhet të veprojmë, duhet të ushtrojmë kompetencat aqë sa i kemi fuqit dhe mos të ashtrojmë qafën gjdo kuj kusht në thot si kur qëranit kur t'i fishdojnë që i bën me atë me komin e vetë për mas gjdo kujna. Fandeshëm! Ka arkoha që edhe ne të kalëzojmë që ne jemi, e dojmë kombin tonë, e dojmë shtetin tonë, e ku da dojsh vetën edhe dikush të respektonet në deran. Fandesho, miru da vofshim. Ju përshëndes, kaloni mirë. Hadë miru da vofshim, tung. Ishi me Zëqyr Fetaj, e përshëndesim, mishti do ashtun, se cilin nga ju, që me dërtet po në deroni, po në respektoni, dhe po kontribuoni në programet tona, që sigurisht me përgjigjet e juja, edhe dikush tjetër, të sensibilizohet, të mesoj, të pajtohet, të mos pajtohet, dhe kja është edhe demokracia në cilën duhet të pajtohemi edhe për mos pajtimet që mund t'i kemi në dërmjet vetës. E kemi në një telefonat? Alo, përshëndetje? Alo, përshëndetje? Pra, do me parë një foto se si shihet televizion i Stoku Channel. Mishtë do ashtën, unë ju falenderoj gjithve për këto pamjet e bukura, të cilat na keni dërguar nga Kanadaja, Australia, nga Dubai, jo nga komandant Dubai.
Pra u rikthyem edhe njerë mishtë të dashur, ndikoj Ohrit, qëtësia e Ohrit që ta destabilizej situatën edhe në pjesën teknike. Qeve lo, rëdi bim sysho dhe vetit. Për ata zbën në mirë am sysh vetit, se ndodhë diçka teknikisht. Dhe, sigurisht e do të mori me o linjën e radhës. Alo, përshëndetje, kujti themi? A veç pak të morim, po më ne morim e ato kadaldale, se kemi përgut kërë gjo, edhe disa minuta do t'i kemi, sepse do t'a kemi edhe një paraqitje live nga Norvegjia atje ku është organizuar një protest nga komuniteti shqiptar që i prind në Kilabdiu për refuzimin dhe për protestimin e asociacionit një etnik. Pikrish sot që koincidon protesta me ditën e Ohrit, ditën e një dite të cilën e kemi pritur shumë ditë, shumë javë, shumë muaj e shumë vite. Po çka do të ndodhë realisht? Alo, përshëndetje. Nëse mund është vetëm në Kilabdiun, nëse është i gashëm, këto mbarojnë telefonatat. Vetëm parasitjen lajmë, të në Kilabdiun. Që është me në linje të marrim dhe të shojmë atmosferën se që ka pëndohetje. Po hajtë inkuadro, inkuadro, mësëm vetë një apudon. Alo, përshëndetje. Alo, përshëndetje, Luardi, përshëndetë Verkia. Juve, stafin e juve dhe gjithë shikusit dhe ndigjusit tuaj. Mirë se edhe Ferkej Beqiri, si e sot? Mirë si zim, mirë shumë i qetë si kur një herë ma parë, qetë si na afron edhe prezenta e kryeministit Kurti, po t'ishte dikush tjetër me dëvërtet i shumë dëbrengosur. Mirë po une për vrej që kja qetë si, jo vetëm të kune, po gjithë shqiptarë të ma mërmendja që e kanat qëtësin shpirtërore, se qeveria Kurti dhe kryeministri Kurti do të ambron ata masë miri që është për të ambrojtër Kosovën. Ju me ndoni që është duke mbrojtër me në nëshkrimin e marveshës që është i gashëm të cilën gje për e kundërshtojnë oponentet e ti? Faktikisht, në kush e kondrështon, Dardamolica e që li thot që na pibojmë presion në Shkijeve, sërbëve, më falë. Thot edhe efton për shamull kryeministin këtheu e dëdollim shesh. Aja është dredhi e tina, dëdollim shesh shami, dëdollim shesh mi lavdruve sërbëta. Po, Albini është një vizionar dhe një larkë pamsë. Tjesh i bindër, unë e kam qasi bindje, jo vetëm unë, po shumë kushi që diçka të keqë me po atë, Kurti i thot jo. Kurti ka qenë në gjendje ma drështirë, se në ditën e sotme. Mirë po aje ka të reguë vetën, e ka të reguë maturinë e tina, e ka të reguë vizionin e tina, e ka të reguë kumgëllësinë e tina, edhe ta është e ka shumë maletë. Se i ka gjitha dokumentat tërpora, e ka ekipin e vetë, i ka faktet në tavolin, i ka gjera që i kam bo shkjet, genocidin që i kam bo, sërbë në bindeve. Do me thonë, i gjithë faktet është në nanën tonë, si ti është i drejt edhe rezultate nuk do të mungën. E për ata për thonë që unë jam shumë i qetë, edhe shqiptarëve të mi i thonë që Kurti nuk do të nënshkru në diçka në dëmin e Kosovës. Pa, mirë, këtë përkërkojnë edhe evropianet, edhe të implikuajt në dialog, por është edhe Skobar, që ka paraparë shumë pasoja të rënda për Kosovën nëse nuk e nënshkrun finalizim në marveshës. Finalizim, thote Skobar. Po,
Kurti dhe qeveria tina, ekipi tina kanë marrë dhe kanë diskutue pik për pik, presje për presje, edhe kanë analizue mes reshta, fillim të reshta, gjitha ato i kanë analizue dhe për ata ka thonë që ne do të nënshkruajmë. Edhe faktikisht Kurti është një si mirë, edhe qeveria tina, se jo nuk është një njeri që se kuptonë anglishten, e tani me thonë jo se kënë kuptu mirë anglishten edhe kom nënshkruajmë. E na pra ta themi që na jemi të qitë. Dhe me thonë që ka vizion, i shef gjërat ku përqëndrohet, ku jenë ato bazat e forta, edhe nuk do të dëmtohet Kosova. Kjo është mendimi im Luard, edhe i ka se që ka që kom ko, ma te për jë, ju përshëndes, ju falim ndërej, edhe mirën dhe gjohëshim programit tjera. Ha, dhe falim tonë. Ishim me Norvegjin. E ndërka që do të kalojmë me... Me një linë tjetër telefonike. Të shojmë se kanë do të kemi. Dhe i sa të shkojmë, shpresojmë që nuk do të vanohemi me Nakilin të fokusohemi në protestën. Alo, përshëndetje. Olo Art. Mirë se erdhe, bashkim. Po, mirë se gjitha se lidhët një shka më këpët. Po. E si që, sa di marveshje, jënë shumë analista kanë folë, edhe kjo se veri kjo që është për drejtat e jashtit evropiane, kjo Amerikani, një që ka dhonë një deklarat për Tanjugin e BBC-s, ka thonë që kjo nuk dhëtë ishte e mirë për Kosovën që botësat një marveshje, sepse Kosova nuk fiton kur gjë vetëm që hup për me ardhë, për të ardhë kesh është kjo që shme thonë, kjo bisedim sa që ndodhë, po s'kem që kam i bo o lartë se në nënshkrimi vullja o dhonë para se me konë Albin Kurtin për shtetë. E kështu duhet dikona mos me mjetë hatri se s'kem që kam i bo, veç i shala nuk muj ndodhë një gjë e tilë se i hub vlera, i hub qështë me thonë një shtetit si Kosovës për me funksionu si shtetë që jemi, e kështu që ma mërmenja që nuk do të ketë diçka të reja, a i voqicis që haptas dur tha, onë do të jetë fitus, e ta është të këqyrën se a fitus Albin Kurti, a fitus voqicis, sa onë të do ditë bësh ishalla nuk më ndodhë zethnica për me ardhë Kosovë, se vallohen që të botëm para këti misionit tënë, votën mo Albin Kurtit duke me adhonë. Fandej shumë bashkim, tumë dhëmë mjë dhe kofshim. Ishim me bashkimin nga Danimarka, do të marim o një linje, po thuaj se të para fundit, nëse ne dhej në ora 13-10 minuta, të shuajma do të kemi edhe praqinjën live nga Norvegjia. Alo, përshëndetje. Alo, përshëndetje. Përshëndetje, Luar, Pjetër në rrëtë se këtu. Mirë se e dhe Pjetër, si e? Mirë se gjitha, mirë falëmjerit. Po ju se inja si kalëna. Ne shumë bukur, Pjetër, me sy ka ori, edhe me vesh nga ori, andej. Besa, ajsi nuk është anej, ajsa kërka, asë nuk i vyllat i veni. Sëtë dhe kemi, asë i sojtë punën, pak si mështë. Po cili është mendimi juaj dhe qka presni nga gjithë ky alamet marketingu politik edhe vendor edhe ndërkombëtar për takimin e Ohrit? Pritet shumë, po frika është për pak. Flasë shumë për me bo një marveshtje, se o po bëllë kjo punë dhe djetë bisedime edhe tu e skalu situata në të në antë, për ne është gjithë njerë në damë tjojnë të shku. Unë jam i bindu si dhe Serbia ka me në nënshkru, me nënshkru, ndoshta nuk e formulujnë me në nënshkrim, po dhe të bojnë një farë dakordimi apet, si ku tjera herë, se ajo e vetë një mjërë është, nuk i banë gavimet e mëshme si ka bojnë në mbëje atërë. Për mësë me nënshkru, ku t'i vje puna dhe të nënshkrunë, pa morë për asyrë, përgjithësi e ka kushtetuta janë alën, aty o një shpresë, jam mësë për të zoti
ja se kur lulta se lidhe me atë decin. Ja lëm dorë këtë këta. Mi po azër se ata kanë hangur herë këtë mohabet. Se halmo, na shqiptar ti hap të bëllishë me kon. Ata jo. Shpresoj të zoti si mos jetë me kompetenca për këto tjerat. Albini është e ka aftësinë, e ka zotësinë, është njëri korrekt. Për dije nuk i shkon, për mundësi bac shka mundet për njëhet. Atëherë, Pjetër Necaj, a është mirë të nënshkruhet apo nuk të është mirë të nënshkruhet kjo marrëveshje? Sa do të pasojë? Pasojë apo do të jetë të rrezikshme nga Escobar? Çfarë pas? Dash të rrezikshme, dash para rrezikshme. Çfarë pa nënshkruar nuk kena. E ka nënshkruar, vi shpëjtë mi zotu, po i zotu, më na kushtus. Presa kjo të jetë ajo se unë e priti. Për nënshkrim më vjen më nënshkruar dhe më kujtë më vetë, më kujtë të punë. Unë e shpesoj të zoti që do të bëhet mirë. Republika Srpska nuk ka kompetencë të Republika Srpska, këto t'i harrojt qësë kushit. Këto e propaganda si, mas pari opozita jo nuk ka dhe të bithon, dhe sa veti ka nënshkru. Qështë e pasat nënshkru një Republika Srpska mrena, ha? Shka fërë një moj, shfarë morali, ku morin atë grim drejte, apo atë moral, atë drejt me full, si me thonë si, është Republika Srpska tash. Pa, nja, e ki nënshkru po, pshele. Falendej shumë Pjetër Necaj për telefonatë. Truj zoti, faleminderit, respekt. Kështu si unë shpresoj. Miru ta vofshim. Do të ka marrëveshje të mira. Miru ta vofshim. Ishim pra me Pjetër Necaj, që përshëndesim më një herë, dhe i dëshirojmë një weekend të mirë, e ne do të mundohem pra në këtë moment të lidhemi edhe me Oslën, Norvegji apo vendi i sa ku është organizuar një protest e cila kundërshton asociacionin jetik. Alo, përshëndetje, mirë se erë. Olympic runner into a threefold Olympic gold medal winner. Alo, përshëndetje. Or indeed the inspiring story of Fahri Yehoti and the women of Krusha, perfectly portrayed in the film Hive, which I invite you to watch, close to the triple award winner at Sundance. Me pami jemi drejt aty flamurin kuqezi. Na ke labdiu, përshëndetje, mirë se erdhe. Përshëndetje Luar Nemetaj. Ka filluar protesta? Po, ka filluar, por ende nuk jemi gati, po presim edhe pak, por është një fjalim i presidentes, Ljosa Osmani. Në gjuhën angleze, po? Po, në gjuhën angleze, po. Po e shohim Shqiponin aty, flamurin kombëtar, po na tregon detajisht pse ky organizim i kësaj proteste sot. Kjo protest është një mesazh për bashkinë ndërkombëtare dhe për qeverinë e Kosovës, sepse ne jemi për marrëveshje, por jemi kundër asociacionit një etnik. Jemi kundër presionit që i bëhet Kosovës nga të gjithë ndërkombëtarët. Kosova ka dhënë shumë, nuk ka çka të jep më tepër. Të gjitha marrëveshjet që janë bërë janë kompromis, kanë qenë kompromis dhe mendoj se Kosova nuk ka çka lëshon më. Duhet presionet të jetë mbi ata të cilët kanë bërë gjenocidin në Kosovë dhe jo ndaj atë viktimave. Po, në cilin vend është duke u mbajtur saktësisht protesta? Protesta është duke u mbajtur në Oslo para Ministrisë Punëve të Jashtme. Si që shizë, kjo objekt të është Ministeria Punëve të Jashtme e Norvegjisë. Po, me qenë se ne jemi krejtësisht mas 3 orë dhe program, në udasht t'i marim të pami të paras që ju akoma presni të të bo njerëzit aty, sepse s'ka filluar protesta. Por ju jeni një nga organizatorët aty? Po, me sigurisë është edhe shtunë, po është mirë, po njerëzit me sigurin në përpuna edhe mund të ketë pak vonesa, por ne do të mbajmë protestën si që kemi lajmëru, por do të presim edhe pak. Pa, mirë, Nagil, ju vini nga shteti Macedonisë së Veriut. Pse jeni bërë bashkë rreth kundërshtimit të asociacionit një etnik? Qka përndon dhe cila është aja pjesa që ju mendoni që ju takon të mirë dhe të jeni pjesë e kësaj proteste? Dhe një nga organizatorët? Po, unë jam një nga organizatorët, por çdo shqiptar sot si 10 dezembrin i ka në ohër. Çdo shqiptar sot është Kosovë. Çdo shqiptar është sot me Albin Kurtin në delegacionin e Kosovës. Dhe thashtë zoti që
të dalë Kosova sa më mirë nga kjo marrëveshje, dhe nëse nuk do të nënshkruhet, ose nëse nënshkruhet sot, nuk kam baruar e gjitha, sepse implementimi do tjetë e gjëja më rëndësishme. E për atë ne do të përqojmë një mesazh për gjithë popullin shqiptar dhe për gjithë ndërkombëtarët që të dinë se Kosova ka dhënë mjaft. Kosova ndërtuar mbi gjakun e dëshmorëve dhe nuk ka çka jetë më Serbisë. Serbia është ai që duhet të paguaj për gjitha dëmat që ka shkaktuar Kosovës. Ne e dimë se Serbia ende po i bën edhe më të dashurit ton që i mbanë dhe nuk i kthenë edhe kufomat, bën politikë mbi ta, edhe presion do të bjerë mbi ta, e jo mbi ne, jo mbi Kosovën, jo mbi qeverinë e Kosovës. Me qenë se ju e përmendet që Albin Kurti është njeriu i duhur në këtë dialog, ju keni dalur që t'ja shtoni kujdesin edhe më të madh Kurtit që mos gaboj me një nënshkrim të një marrëveshje të mundshme për asociacion të komunave me shumicë serbe? Absolutisht, kjo është edhe mesazh drejt për qeverinë e Kosovës që mos të lëboj do një asocian një etnik, mos të faktikisht edhe nëse do të bëjë një asocian do të bëhet me ligjet e Kosovës dhe me kushtutën e Kosovës. Absolutisht, kushtututa e Kosovës nuk duhet të shkelet. Kjo është mesazh edhe për qeverinë Kurti edhe për ndërkombëtarët. Mirë, Nakil, cili është mesazhi juaj tash për shqiptarët dhe për politikanët dhe për njerëzit që janë të kyçur në këtë dialog? Dhe çka doni me na thonë, çfarë mesazhi keni nga Norvegjia, nga Oslo atje? Unë kam besim të qeveria Kurti. Kam besim të qeveria Kurti do të bëjë më të mirën për Kosovën dhe më të mirën për gjithë shqiptarët, sepse Kosova është e gjithë Shqipëria sot. Për gjithë shqiptarët ku janë në trojet etnike apo edhe në diasporën tanë botën sot i kanë sirë të Kosova. Çdo fitore e Kosovës është fitore e gjithë shqiptarëve. Çdo fitore e shqiptarëve është fitore e demokracisë. Është fitore e lirisë, e popullit liridashës. Një popull i vuajtur dhe aq shumë dhe meriton më të mirën sot. Atëherë, Nakil, faleminderit shumë për këto informacione dhe shpresojmë se do të jetë më e mirë mundshme që do të nxirret nga ky dialog për shqiptarët kudo që jetojnë e veprojnë. Faleminderit edhe për juve që gjetët kohë me na përkrah neve dhe me dërgu një mesazh, sado simbolik jetë, mirë po ka do me thënje të madhe. Do t'i themi ndërkombëtarëve, sidomos tre ndërmjetësuesve që janë Borrelli, Lajçaku dhe Escobari. Unë do të përmend vetëm fjalët e presidentit George Bush, enough is enough, mjaft është mjaft, mjaft të bëhet presion ndaj Kosovës, le të bëhet presion ndaj atyre që kanë bërë gjenocid, atë bashkëpunëtorët me Bosheviqit, Vučićit dhe Dačićit pikërisht. Ju përshëndes, ditën e mirë, nga Oslo. Faleminderit shumë, ishim me Nakil Abdiun, pra që ju kom thënë edhe një herë që është një nga shqiptarët e parë, pra baba i tij që ka shkelur pra Norvegjin, pra shqiptar i parë nga Maqedonia e Veriut, edhe një nga organizatorët e kësaj proteste të tetubuar në Oslo për kundërshtimin e asociacionit një etnik. Që sa do pak sa është besimi të krye negociatorët, aq është edhe kujdesi që duhet ta kenë ata për njerëzit që sigurisht nuk e dojnë një asociacion të tillë. Shkojmë me spotet publicitare, që në këtë kohë do t'i kemi disa nga to Nora Market në East Talk që vazhdojnë të ju surprizoj me super zbritje dhe me super aksion, që është i vlefshëm deri me 19.03.2023. Nora Market që ka shumë artikuj me super aksion. Gjindet në East Talk në kilometrin e parë në drejtimin për vrel të rruga Bajramgashi. Nora Market, vendi i duhur për blerje të sigur dhe të lirë. Faleminderit, Byroja Kosovare e Sigurimeve është me një apel, një thirrje për gjithë shoferët, mos dil pa policë sigurimi, sepse të gjitha përgjithësit do t'i bartin e gjepin tuaj. Mere policën dhe vazhdo me kujdes rrugtimin tuaj. Faleminderit shumë, falënderit ekzekutiv, Byroja Kosovare e Sigurimeve. Do të kalojmë te Top Clean, një kompani e fuqishme në Gjermani që bën pastrimin general të objekteve të mëdha, shtëpive, banesave, zyrave, ndërtesave, po ashtu edhe hallave sportive, Reç Gashi nga Lutoglava, faleminderit shumë. Top Clean.
është poliklinika Familimed që udhëhiqet në klinikë nga profesor doktor Gazmend Boja dhe stafi i tij përcjellës me ultrazërin me të sofistikuar që i prind duajeni Musa Miftari, kryen dhe shërbimet e tjera shëndetësore. Por ju fillimisht duhet ta lini terminin, pastaj shkonin në vizitë te poliklinika Familimed që gjendet te parku i qytetit në rrugën Osman Krastiqi në Klin. Faleminderit shumë. Është dojtë kursën në Prishtinë dhe Gjilan që ja u mëson gjuhën gjermane atë se nevojitet për anje A2, B1, B2, trajnime intenzive për OSD, për Goethe Institut dhe për bashkim familjar. Faleminderit shumë, dojtë kurs. Të të kalojmë të Suit Langembar që është vendi i duhur në istok për balë gjimnazit Hajizeka, që në prëndësi ka edhe fitnessin Life Fitness, i cili i njëti gjindet edhe në Klinë për balë komunës e Klinës. Duke kalojmë te Ronas Beauty që është vendi i duhur në rrugën dëshmorë dervishaj në Istok që mirëmban bukurinë femërore. Bën rregullimin e vetullën në mënyrë profesionale që vjen profesionistja nga Zvicra, por ju duhet ta lini terminin për tu ndeshur me profesionistën. Kryen edhe frizura, grim, shërbimet estetike dhe është vendi adekuat për mirëmbajtjen e bukurisë femërore. Faleminderit shumë. Është kopshti Piramida në Fushkësovë para sallonit të mobiljeve Albert. Një vend që ju sjell gjërat të cilat janë të nevojshme çdo herë për të mirën dhe suksesin e fëmijëve. Tan, faleminderit shumë. Kantina Kastelauingen dhe Günzburg është një rjet i restoranteve të shqiptarëve të suksesshëm në gastronomi. Qemal de Rodeli, Bedro de Rodeli, faleminderit shumë, djem për marak. Është laboratori biohit në Istok ka filluar suksesshëm për të zgjeruar në Pej, në Deshan, në Gjakov, në Prishtinë dhe se fundin e Mitrovicë. Laboratori Biohit, emri dhe vula e suksesit në shëndetësi. Shëndeti para se gjithash, Biohit. Të kalojmë edhe të rjeti internetit Kadria në Istok, rjeti më i shpejt i internetit, ka në platformën kablore edhe shumë programe televizive të cilat mund t'i merrni me kontratë vjetore prej 12 euro gjysmë, ndërka që me kontratë mujore me 15 euro. Është Kadrianet ai që ja u bën edhe të mundshëm t'i kaloni momentet më të mira pranë ekraneve televizive. Kalojmë edhe tek Josefina Marka Ilaskaj, arkitektja jonë shkolluar në Zvicër dhe profesionalizuar atje, kryen dizajn unikate të arkitekturës së brendshme dhe të jashtme, Josefina Markaj Laskaj. Do kalojmë edhe të Valentina Ëmbëlsira që është në Klinë që bën punimin e ëmbëlsirave në mënyrë të profesionalizuar dhe shërbimet e tjera të rregullimit të ushqimeve tradicionale. E gjenë në Facebook, Valentina Ëmbëlsira. Faleminderit shumë. Do të kalojmë edhe të një tokë që shitet në Istok të poshtëm 100 metra nga rruga kryesore Gjurakovs Istok në hyret e Istokut. E keni me dy rrugë, ujtë e pishëm, kanalizim dhe gatshme për ndërtim. Pra toka është në mënyrë më të mirë e rregulluar aty dhe e bëm gati për të ndërtuar ndonjë palat, ndonjë biznes, apo çka do gjë tjetër që është e nevojshme, është e gatshme. Do kalojmë edhe te AD Montazhe në Zvicër, që tani më shqiptarët gjithku ndë suksesshëm në punët e tyre, që kryen punët e montimit të dyshemeve të ngritura për zyra dhe ndërtesa afariste, shtëpi moderne me shumë kreativitet. Shërim i dyshemeve me tapeta, laminat, parket, vinyl dhe çmontim në pastrim të dyshemeve të parashtruara. Albert Dreshaj është tani i duhur që kryen punët në mënyrë profesionale në shtetin zviceran. Ju që më remetoni, riparoni dhe rregulloni shtëpi, zyra, banesa, çka do që keni, është pra AD Montazhen. Faleminderit shumë. Ëndërkaq do të kalojmë edhe tek një njoftim miq të dashur që sot ka ndruar jetë. Ka ndruar jetë një bashkë fshatare e imja në fshatin Zablaq. Bët fjalë për Shahe Dervishaj që në moshën 73 vjeçare ajo ndrejet, duke lënë kujtime të mira për familjen, po ashtu edhe për gjithë
mist farefisin dhe për gjithë ne. Unë vlezër dervishaj, Sadiku të Regjës, Demes, Dzenit, pashtu edhe Haxhës, ju shprengu shlimet më të sinqerta për humbjen e nanës, pashtu edhe vajzave të shas, që unë e kom pas edhe shikuset e regull të programit, dhe i them të qoftë dhe u i let, ti u presht në parajzën tënde, Zotit të më shiroft, dhe ne sigurisht si televizion shprehim ngushëllimet më të sinqerta për familjarët, për miq, dashamirët, farefisin dhe gjithë bashkëshatarët tonë, sepse po thuaj se çdo gru e ati fshati më duket sikur se të ishte pjesë e familjes time apo nëna imja, sepse kemi jetuar në një vend të përbashkët. Varrimi i të ndjerës bëhet nesër datë 19.03 nga ora 13 në varrezat e fshatit Zalç, që quhen të varrezat turke. Funerali niset nga shtëpia të ndjerës nga fshati Zablaç. Pra të pikëlluar mbesin familja dervishaj dhe farefisi i gjerë. Ngushëllime edhe një herë mas pari gjithë bashkëshatarëve të minë Zablaç, familjarëve dhe gjithë atyre që e njohen një gru të zonjën punëtore që ka rritur, sigurisht të ta rrisë një familje të shëndosh, sikurse çdo nën tjetër me shumë vuajtje, me shumë sakrificë. Ngushëllime edhe një herë Zotit e mëshiroft në parajzën tënde. Kështu dhe këtu mbaron ky program për sot. Falënderoj shumë për vëmendjen tuaj, falënderoj shumë për bashkëpunimin tuaj. Do të presim edhe lajme të tjera dhe zhvillime të cilat Istogu Channel do t'ju mbajë të informuar gjatë gjithë kohës sa takimet do të vazhdojnë në orë të Maqedonisë së Veriut. Mirëmbeçi e miru takofshim.